Kuorumi është i pranishëm për të vazhduar me çështjen që kemi sot në rendin e ditës, por përpara se të fillojmë, dua të sjell në vëmendjen e kolegëve dhe të opinionit publik që në zbatim të nenit 37 rregullorës kuvendit, kjo seancë dëgjimore organizohet në bashkëpunim edhe me Komisionin e Sigurisë. Pra është një mbledhje e përbashkët e të dy komisioneve, e Komisionit për çështjet ligjore dhe e Komisionit Sigurisë. Natyrisht që në rend të ditës kemi seancë dëgjimore me prokuroren e përgjithshme për veprimtarinë e institucionit që ajo drejton për vitin 2018. Raporti i veprimtarisë prokurorisë përgjithshme u është shpërndar kolegëve deputet. Sigurisht që edhe nga shërbimi i monitorimit të institucioneve të pavarura në Kuvendin e Shqipërisë ka një material përmbledhës në lidhje me këtë raport. Relatore do të jetë kolegja Vasilika Hysi, ndërsa këtë mbledhje të përbashkët komisioneve do ta drejtojmë unë dhe kolegja ime Felaj si kryetare e Komisionit të Sigurisë. Kanë konfirmuar pjesëmarrjen nga prokuroria e përgjithshme dhe i kemi sot prezent zonjën Arta Marku, prokurore e përgjithshme, zotin Adnan Xholi, drejtori i drejtorisë gjyqësore dhe marrëdhënieve jurisdiksionale me jashtë, zoti Adnan Kosova, drejtori i drejtorisë studimeve, inspektimit dhe çështjeve të tjera ligjore, zoti Thoma Jano, drejtori i drejtorisë përgjimeve dhe telekomunikacionit, zoti Luana Bazi, drejtori i financës pranë këtij institucioni, si dhe stafi i kabinetit që e shoqëron sot prokuroren në këtë seancë dëgjimore. Po ashtu nga prezenca e OSBE-s kemi zonjën Lerina Fani, këshilltare ligjore, e cila është prezente sot në këtë seancë dëgjimore. Zonja prokurore, mirë se keni ardhur në kuvend sot në këtë seancë dëgjimore, siç edhe u është bërë ditur paraprakisht dhe sipas manualit që kuvendi ka miratuar për raportimin e institucioneve kushtetuese dhe atyre të krijuar me ligj. Sot në dispozicion do të keni 20 minuta kohë për të bërë një prezantim të veprimtarisë së institucionit që ju drejtoni për vitin 2018. Natyrisht është në interesin e kolegëve të dy komisioneve që ju të fokusoheni tek përmbushja e rekomandimeve që kuvendi ka lënë për institucionin që ju drejtoni për vitin 2018, me qëllim që t'u lëmë më shumë kohë kolegëve deputet edhe për pyetje për shkak edhe të interesimit që ka. Natyrisht do të kërkoja edhe nga kolegët që ne të kemi një kohë të dakordsuar paraprakisht që të mos e humbas rëndësinë edhe kjo seancë raportimi. Gjithsesi, kur të kalojmë në fazën e pyetjeve dhe diskutimeve, kemi një minutash të përcaktuar paraprakisht për secilin nga kolegët. Por pa humbur kohë, nëse nuk ka gjë tjetër për të shtuar kolegja Felaj, unë ja kaloj fjalën zonjës Marku për të filluar me raportimin. Fjala është për ju, zonja prokurore. Faleminderit. Të nderuar kryetarë të komisioneve, të nderuar deputet, raporti vjetor i prokurorit të përgjithshëm mbi gjendjen e kriminalitetit paraqitet në përmbushje të detyrimit. Ju lutem afrojeni pak mikrofonin. Të detyrimit parashikuar nga 148B, shkronja D i Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë dhe nga 104 i ligjit nr. 97/2016 për organizimin dhe funksionimin e prokurorisë në Republikën e Shqipërisë. Prokuroria ka ushtruar kompetencat e saj bazuar në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, marrëveshjet ndërkombëtare të ratifikuara, kodin penal, kodin e procedurës penale, kodin e drejtësisë penale për të njëjtur dhe ligje të tjera në fuqi, dhe po kështu në rezoluton e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, rekomandimet e Këshillit të Ministrave, rekomandimet e Komisionit Evropian,
prioritetet kyçe të shtetit shqiptar në kuadër të procesit të integrimit dhe strategjinë afatmesme të prokurorisë për vitet 2018-2020. Po filloj me treguesit statistikor të punës, shkurtimisht. Gjatë vitit 2018 në organin e prokurorisë janë trajtuar 57.734 materiale kallëzuese që përbën një ulje prej 0.96% në krahasim me vitin 2017. Janë ndjekur gjithsej 42.814 procedime penale, që përbën një rritje prej rreth 5% krahasuar me vitin 2017. Nga këto, 31.409 janë procedime penale të regjistruara të reja. 486 procedime penale janë të rifilluara për vitin 2018, janë mbartur nga viti 2017 10.919 procedime. Është vendosur mosfillimi për 14.920 referime dhe kallëzime penale, në krahasim me 17.378 mosfillime për vitin 2017, pra ka një ulje të numrit mosfillimeve të kallëzimeve penale. Janë regjistruar kryesisht 109 procedime penale nga ana e prokurorisë në krahasim me 148 procedime të regjistruar kryesisht me një vit më parë. Pavarësisht se ka një rënje të numrit të çështjeve të filluar kryesisht, duhet tekstuar se ky numër nuk është i ulët dhe në asnjë mënyrë nuk është i papërfillshëm. Së pari, fillimi i çështjeve kryesisht është një atribut i prokurorit dhe pas reformës në drejtësi, jo më vetëm i drejtuesit apo i prokurorit përgjithshëm aq më pak, por është atribut i çdo prokurori. Së dyti, nuk ka një parashikim ligjor që vendos një lloj niveli apo raporti që duhet kenë procedimet e filluara kryesisht me ato të filluara nëpërmjet referimeve. Së treti, viti 2018 ka qenë një vit jo i zakonshëm për gjithë prokurorët dhe gjyqtarët, ka filluar procesi i vettingut. Shumë prokurorë kanë qenë gjatë gjithë kohës në korrespondencë me KPK-n dhe në kontakt vazhdueshëm me të nëpërmjet pyetësorëve, janë bërë shumë shkarkime prokurorësh dhe kjo do thotë që prokurorët kanë qenë pak apatik, pasi në mënyrë të pashmangshme ky proces ka ndikuar negativisht tek ta, duke i bërë edhe të pasigurt. Pavarësisht se gjithë kemi folur shumë për këtë dhe kemi rënë dakord që reforma duhej dhe vettingu ishte i pashmangshëm, pasojat tek prokurorët janë këto. Në përmbledhje të këtyre treguesve do thoja që ka një ulje të lehtë të numrit total të materialeve që ka trajtuar prokuroria shqiptare. Ky është një tregues që tregon ngarkesën e prokurorëve në Republikën e Shqipërisë. Ulja e lehtë e këtij treguesi nuk mund të lexohet në asnjë mënyrë si një rënje e treguesve të punës prokurorisë. Prokuroria është një institucion që nuk funksionon i vetëm dhe që për nga mënyra se si funksionon, vetëm një numër i ulët i çështjeve mund të jenë të regjistruara me iniciativën e saj. Pjesa tjetër janë produkti i referimeve nga Policia e Shtetit, qytetarët, institucionet e ndryshme, dhe nëse referimet dhe kallëzimet kanë qenë në masë pak më të vogël, kjo nuk mund t'i faturohet vetëm prokurorisë. Numrin më të madh të procedimeve e ka regjistruar prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë me 31% të numrit total të procedimeve të regjistruara në shkallë vendi. Prokuroritë e tjera me ngarkesë më të lartë janë prokuroria e shkallës së parë Durrës, prokuroritë e shkallës së parë Elbasan dhe Shkodër me pak a shumë të njëjtin numër procedimesh dhe prokuroritë e tjera pastaj me radhë. Përqindja më e ulët e kriminalitetit për 100.000 banor vërehet në qarkun Dibër, ndërsa përqindja më e lartë në qarkun Lorë njësoj si një vit më parë. Sa i përket tendencës kriminalitetit vërehet se rritjen më të lartë për vitin 2018 e kanë qarku Durrës dhe qarku Fier, ndërsa uljet të kriminalitetit kanë pasur qarqet Kukës, Gjirokastër dhe Berat. Sa i përket raportit mes krimeve dhe kundërvajtjeve penale bazuar në statistikat e vitit 2018, rezulton se 83% e procedimeve penale i përkasin krimeve dhe pjesa tjetër janë kundërvajtje. Sa i përket raportit të grup veprave, sipas strukturës së kodit penal me numrin total të procedimeve, ndër grup veprat penale me numrin më të lartë të procedimeve të regjistruara nga ana e prokurorisë, e kanë vjedhja e pasurisë që përbën numrin më të lartë me 34% të numrit të përgjithshëm të çështjeve penale. Pastaj vazhdojmë me veprat kundër rendit dhe sigurisë publike që përbëjnë 24% të numrit të përgjithshëm të procedimeve penale dhe që ka një rritje krahasuar me vitin 2017. Veprat penale që synojnë regjimin juridik të tokës, që kanë 5% të numrit të përgjithshëm të çështjeve, por me një ulje prej 29% në krahasim me vitin 2017. Veprat penale kundër fëmijëve, martesës dhe familjes
me 4% dhe edhe këto paraqisin një ulje prej 8% krahasuar me vitin 2017, veprat penale kundër sekretit dhe kufive me 4% dhe ka një rritje të theksuar në krahasim me vitin 2017, falsifikimi i dokumenteve dhe vepra të tjera me radhë. Efikasiteti në ndjekjen penale. Edhe këtu do paraqis disa tregues në mënyrë të shkurtuar. Gjatë vitit 2018 janë përfunduar 30.615 çështje penale, ndërkohë që në vitin 2017 janë përfunduar 30.036, pra ka një rritje të numrit të çështjeve të përfunduara. 38.5% e çështjeve janë dërguar për gjykim dhe krahasuar me vitin 2017 kjo shifër ka pasur një rritje të konsiderueshme. 21.7% janë pushuar, është një rritje e lehtë krahasuar me vitin 2017. 35.6% janë pezulluar, ka një rënje në krahasim me vitin 2017 të çështjeve të pezulluara. Dhe 4.2% janë transferuar në prokuroritë kompetente. Konkretisht në vitin 2018 janë dërguar në gjykatë 11.790 çështje. Në vitin 2017 janë dërguar 11.492, pra ka një rritje të ndjeshme. Krahasimisht me vitin 2017 rezulton ketë një rritje prej 2.59% të numrit çështjeve dërguara në gjykatë dhe 4.65% të numrit të pandehurve. Në lidhje me vendimet e gjykatës, nga ato dhëna statistikore rezulton se në vitin 2018 janë dënuar 10.246 të pandehur dhe vetëm për 211 prej tyre është dhënë vendim pafajësie. Krahasuar me vitin 2017, kur janë dhënë 338 vendime pafajësie, themi që numri i pafajësive është ulur në mënyrë të theksuar. Gjatë vitit 2018 është kërkuar gjykimi drejt për drejt për 315 çështje me 318 të pandehur. Janë dërguar gjykatës 591 kërkesa për miratim të urdhrit penal në lidhje me 619 të pandehur dhe në 43 raste është vendosur refuzimi i miratimit të urdhrit nga gjykata. Kjo shifër është rritur ndjeshëm krahasuar me vitin 2017, kur ishin dërguar vetëm 285 kërkesa drejtuar gjykatës për miratim të urdhrit penal. Janë dërguar gjykatës 570 kërkesa për miratim të marrëveshjes së fajësisë në lidhje me 621 të pandehur. Në vitin 2017, kjo shifër ka qenë 356 dhe këtu konstatohet një rritje e ndjeshme. Gjatë vitit 2018 u dërguan në gjykatë për pushim 2605 çështje. Nga të dhënat rezulton se në 160 çështje gjykata vendosi kthimin e akteve dhe vazhdimin e hetimeve, ndërsa në 12 çështje vendosi kthimin e akteve dhe urdhërimin e formulimit të akuzës. Në vitin 2017 janë dërguar në gjykatë 1371 çështje dhe vetëm në 27 çështje është vendosur kthimi i akteve për të vazhduar hetimet. Pra konstatohet edhe në lidhje me këtë tregues një rritje e ndjeshme e shifrave, e numrit çështjeve. Rezoluta e kuvendit dhe mënyra se si ajo është zbatuar. Në përfundim të raportimit veprimtarisë së prokurorisë për vitin 2017, Kuvendi i Shqipërisë miratoi një rezolut duke vlerësuar veprimtarinë e prokurorisë për vitin e raportimit dhe duke i përcaktuar disa detyra për vitin 2018. Sipas rezolutës, Kuvendi ka kërkuar prokurorisë që për vitin 2018 të realizojë rritjen e numrit hetimeve në tërësi dhe në veçanti të hetimeve proaktive kundër krimit të organizuar, korrupsionit në nivel zyrtarësh të lartë dhe të mesëm, funksionarëve të sistemit drejtësisë të zgjedhurve në nivel qendror dhe vendor. Duhet theksuar se lufta kundër korrupsionit, krimit të organizuar, trafiqeve dhe krimeve të tjera të rënda, edhe për vitin 2018 kanë qenë prioritetet e aktivitetit tonë institucional. Për arritjen e rezultateve ndaj tyre, objektivi i rëndësishëm ka qenë forcimi i bashkëpunimit ndërinstitucional me autoritetet vendase dhe të huaja, si në nivel operacional, ashtu dhe nëpërmjet trajtimit dhe përgjigjes në kohë në mënyrë efikase të letërkërkesave të autoriteteve të huaja. Në funksion të zbatimit planit veprimit për luftën kundër krimit të organizuar, prokurori i përgjithshëm ka miratuar udhëzimin me numër 1, datë 20/2/2018 për krijimin e seksioneve të posaçme në prokurorinë për krime të rënda dhe në disa prokurori kryesore të vendit. Efekti i këtij udhëzimi dhe i seksioneve të krijuara do pasqyrohet në vazhdim për një kategori veprash penale që lidhen me krimin organizuar.
Sipas të dhënave statistikore, evidentohet se ka një ulje prej 37% të numrit total të procedimeve të regjistruara për veprat penale të korrupsionit. Numri më të lartë në procedimet e regjistruara për veprat penale të korrupsionit për vitin 2018 është vepra penale korrupsionit pasiv të personave që ushtrojnë funksione publike parashikuar nga linja 259 i Kodit Penal. Dhe konkretisht në masën 43% të tyre, ndërsa për vitin 2017 kjo vepër përbënte vetëm 22% të totalit procedimeve për korrupsion. Procedimet e regjistruara për këtë vepër janë rritur nga 61 procedime në vitin 2017 në 74 procedime në vitin 2018 ose një rritje 21% të procedimeve të regjistruara. Në lidhje me ushtrimin e ndikimit paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, treguesit janë pothuajse të njëjtë me vitin 2017, 24 çështje të regjistruara për vitin 2017 dhe 23 për këtë vit. Në lidhje me korrupsionin në sistemin e drejtësisë gjatë vitit 2018, janë regjistruar 3 procedime penale për nenin 319 të Kodit Penal dhe 29 procedime penale janë regjistruar për veprën penale të parashikuar nga neni 319 i Kodit Penal. Dhe 2 procedime për këtë vepër janë dërguar për gjykim. Ndërsa në vitin 2017, për veprën penale të parashikuar nga neni 319 i Kodit Penal është regjistruar vetëm një procedim dhe për veprën penale 319 së Kodit Penal kanë qenë regjistruar 14 procedime. Pra ka përmirësim të treguesve të ndjekjes penale edhe për këtë lloj të korrupsionit. Për veprat penale të korrupsionit aktive pasiv funksionarëve të lartë, shtetëror ose të zgjedhurve vendor, gjatë vitit 2018 janë regjistruar 3 procedime penale, njësoj si në vitin 2017, si dhe 6 procedime për nenin 260 kundrejt 13 procedimeve të regjistruara për vitin 2017, pra ka një ulje të lehtë të treguesve. Për sa i përket korrupsionit aktiv të personave që ushtrojnë funksione publike, vepër e parashikuar nga neni 244 i Kodit Penal, për vitin 2018 janë regjistruar 29 procedime, 24 nga këto në gjykim. Kundrejt 124 procedimeve të regjistruara një vit më parë. Duke analizuar këta tregues objektivisht, mund të themi që është ulur numri i çështjeve të regjistruara krahasuar me një vit më parë, por për korrupsionin pasiv të funksionarëve të lartë dhe për korrupsionin e funksionarëve të drejtësisë është rritur numri i çështjeve në hetim dhe ai çështjeve të dërguara për gjykim. Në zbatim të detyrimit që rrjedh nga rezoluta lidhur me rritjen e hetimeve proaktive për veprat penale kundër korrupsionit, gjatë vitit 2018 janë kryer hetime proaktive dhe me përdorim të teknikave të posaçme të hetimit në kuadrin e 93 procedimeve penale. Ndërkohë 30 procedime i përkasin prokurorisë së krimit të rënda dhe 63 prokurorive të tjera. Krahasuar me vitin 2017, kjo shifër është një rritje prej 14,4%. Kjo veprimtari ka shërbyer në ndalimin e 73 personave të arrestuar në flagrancë apo të ndaluar, si të dyshuar për përfshirjen në kryen e veprave penale të korrupsionit dhe të shpërdorimit të detyrës, ndërkohë 14 persona të dyshuar i përkasin kompetencës prokurorisë për krime të rënda dhe pjesa tjetër kompetencës së prokurorive të tjera. Ndërkohë janë filluar kryesisht nga prokuroria 21 çështje për vepra që lidhen me abuzimin me funksionin publik, ku peshën kryesore e përbëjnë procedime që lidhen me shpërdorimin e detyrës, për të cilën janë filluar kryesisht 8 çështje dhe korrupsioni pasiv, për të cilën janë filluar kryesisht 5 çështje. Vlen të theksojmë se të gjitha prokuroritë janë njohur me rezolutën e Kuvendit dhe me planin e veprimit të hartuar nga prokurori i përgjithshëm në zbatim të saj. Gjatë takimeve periodike me drejtuesit e prokurorive dhe gjatë analizave vjetore është bërë prezent gjithmonë mungesa e referimeve nga policia e shtetit për këtë vepër penale. Ky problem është diskutuar prej tyre dhe me zyrtarët e policisë në përrethë. Veprat penale të korrupsionit janë të tilla që institucionet duhet të rakordojnë veprimet dhe të bëhet një hetim proaktiv. Nuk mund të hetohet korrupsioni me hetim historik post factum, kështu që më duhet t'ju transmetoj shqetësimin e prokurorëve për mungesë të referimeve për këto vepra dhe thjesht këtë po bëj. Nuk po ngarkoj me përgjegjësi institucione të tjera, por të gjithë e dim se juristë jemi që një çështje e suksesshme për vepra të tilla penale nuk mund të bëhet pa një referim të mirë dhe në kohën e dur dhe duke përdorur metoda speciale të hetimit. Me sa duket në hetimin e këtyre veprave, institucionet nuk kanë arritur të kenë sukses të dukshëm, megjithatë ky është një problem i njohur dhe kjo ka qenë arsyeja që është bërë dhe reforma në drejtësi. Dhe është parashikuar ngritja e institucioneve të reja që do luftojnë këtë fenomen në nivel prokurorie, gjykate dhe policie gjyqësore. Megjithatë, pavarësisht të gjithave, siç ju referova më lart, ka pasur hetime proaktive, çështje të filluara kryesisht si dhe përmirësim të treguesve të paktën në 2 prej veprave penale kundër korrupsionit. Sa i përket treguesve statistikor për veprat penale të krimit organizuar për vitin 2018, rezulton që janë regjistruar 41 procedime penale për veprën penale që parashikon grupin e strukturuar kriminal, ndërkohë
6 procedime janë dërguar në gjykatë ose krahasuar me vitin 2017 me një rritje rreth 2.5 herë të numrit të procedimeve të regjistruara për këtë vepër. Në vitin 2017 kanë qenë regjistruar vetëm 16 procedime për këtë vepër penale. Numri i të dënuar, i panderëve të dënuar për këtë vepër është 51, ndërkohë në vitin 2017 ky numër ishte 30. Lidhur me trafikun e qenieve njerëzore në vitin 2018, për veprën penale të trafikimit personave të rritur, parashikuar nga neni 110A i Kodit Penal, janë regjistruar 17 procedime, dhe kjo është një ulje prej 29% krahasuar me vitin 2017. E njëjta situatë është për veprën penale të trafikimit të fëmijëve, që ka një ulje të numrit çështjeve të regjistruara krahasuar me një vit më parë. Për sa i përket trafikimit të armëve dhe municionit, parashikuar nga neni 278A i Kodit Penal, në vitin 2018 janë regjistruar 11 procedime penale dhe 3 prej tyre janë dërguar për gjykim dhe krahasuar me vitin 2017, kjo shifër është me një rritje rreth 2 herë të numrit procedimeve të regjistruara. Në lidhje me luftën kundër terrorizmit, të dhënat statistikore të vitit 2018 për veprën penale të financimit të terrorizmit, parashikuar nga neni 230A i Kodit Penal, janë regjistruar 4 procedime penale, ndërkohë që në vitin 2017 kanë qenë regjistruar 3 procedime penale, pra ka një rritje për një procedimi. Pika e dytë e rezolutës Kuvendit ka qenë rritja e numrit hetimeve proaktive për veprat penale të prodhimit dhe shitjes së narkotikëve, trafikimi i narkotikëve dhe kultivimi i bimëve narkotike. Në zbatim të detyrimit që rrjedh nga rezoluta, për rritjen e numrit hetimeve proaktive për këto vepra penale, gjatë vitit 2018 janë kryer hetime proaktive dhe me përdorim të teknikave të posaçme të hetimit në kuadrin e 250 procedime penale. Ndër këto 104 procedime i përkasin prokurorisë për krime të rënda dhe pjesa tjetër prokurorive të tjera. Kjo veprimtari ka shërbyer në parandalimin e 275 personave, të cilët janë arrestuar në flagrancë apo ndaluar si të dyshuar në përfshirjen për kryen e veprave penale në fushën e narkotikëve, ndërkohë 151 persona të dyshuar i përkasin kompetencës së prokurorisë për krime të rënda. Të dhënat statistikore lidhur me veprat penale në fushën e narkotikëve në vitin 2018 tregojnë se për veprën penale të prodhimit dhe shitjes narkotikëve, të parashikuar nga neni 283 i Kodit Penal, janë regjistruar 1127 procedime, ndërkohë që 247 procedime janë dërguar në gjykatë ose krahasuar me vitin 2017 me një ulje të numrit procedimeve të regjistruar dhe atyre të dërguara në gjykatë. Për veprën penale të kultivimit bimëve narkotike, të parashikuar nga neni 284 i Kodit Penal, janë regjistruar 292 procedime penale, ndërkohë 46 janë dërguar për gjykim dhe krahasuar me vitin 2017 me një ulje të numrit procedimeve të regjistruar dhe atyre të dërguara për gjykim. Lidhur me veprën penale të trafikimit të narkotikëve, të parashikuar nga neni 283A i Kodit Penal, në vitin 2018 janë regjistruar 105 procedime penale, ndërkohë janë dërguar në gjykatë 39 dhe krahasuar me vitin 2017 edhe këtu ka pasur një ulje të procedimeve të regjistruara dhe atyre të dërguara për gjykim. Në përmbushje të funksioneve kushtetuese dhe ligjore dhe në zbatim të rezolutës për këtë tregues, e konsiderojmë të zbatuar pra e sa në takon detyrimin për faktin se në uljen të rësit numrit procedimeve të regjistruara për këto grup veprash, kanë ndikuar edhe masat e marra në kuadrin e bashkëpunimit interinstitucional në nivel qendror dhe vendor në luftën kundër kultivimit dhe trafikimit narkotikëve, ashtu dhe efektet parandaluese si nga sekuestrimi i sasive të konsiderueshme të drogës të kultivuar dhe të kapur gjatë vitit 2018, ashtu dhe goditja e vazhdueshme e veprimtarisë kriminale në këtë fushë. Një pikë tjetër e rezolutës është rritja e numrit hetimeve pasurore për identifikimin, sekuestrimin dhe konfiskimin e pasurive, mjeteve dhe produkteve të veprave penale me origjinë krimin organizuar sipas ligjit antimafia. Sa i përket zbatimit të ligjit për parandalimin dhe goditjen e krimit të organizuar dhe trafikimit nëpërmjet masave parandaluese kundër pasurisë, i ndryshuar, për vitin 2018 janë trajtuar 774 raste të hetimit pasuror, nga të cilët për 13 referime pasurore vendosur mos fillimi, ndërsa pjesa tjetër e materialeve pasurore janë mbartur për vitin 2019. Duhet t'ju kujtoj që për vitin 2017 organi akuzës ka paraqitur në gjykatë 4 kërkesa për sekuestrim pasurie dhe 7 kërkesa për konfiskim pasurie. Paraprakisht më duhet t'ju them gjithashtu se në momentin e përpilimit të raportit vjetor, prokuroritë e rrethave dhe prokuroria për krime të rënda nuk kishin dërguar ende informacionin për hetimet pasurore, dhe për këtë arsye, duke qenë se prokuroria e përgjithshme është vetëm mbledhëse dhe pasqyruese të dhënave dhe jo përpunuese e tyre, janë pasqyruar ashtu siç janë sjellë.
Gjatë hedhjes së të dhënave është konstatuar se nuk janë të sakta dhe janë rikërkuar të detajuara, kështu që treguesit që do ju prezantoj nuk përputhen në fakt me raportin që ju mund të keni lexuar. Por korrigjimet do ju vihen në dispozicion. Për të orientuar prokurorët në praktikë dhe duke vlerësuar si shumë të rëndësishëm veprimtarinë e prokurorisë në drejtim të hetimit pasuror, prokurori i përgjithshëm ka miratuar udhëzimin nr. 6, datë 20/11/2018 për hetimin pasuror, sekuestrimin dhe konfiskimin e produkteve të veprës penale. Është mbikëqyrur zbatimi i këtij udhëzimi në praktikë dhe ka rezultuar se si prokuroria e rrethave, ashtu dhe prokuroria për krime të rënda e kanë zbatuar atë duke përmirësuar ndjeshëm edhe mbajtjen e të dhënave statistikore. Nga nxjerrja e udhëzimit prokurorit përgjithshëm dhe deri më sot janë regjistruar 162 referime pasurore të reja. Konkretisht treguesit për hetimet pasurore, qoftë të lidhura me procesin penal, qoftë në zbatim të ligjit antimafia gjatë vitit 2018 dhe deri aktualisht janë të tillë. Janë paraqitur 26 kërkesa për sekuestrim të pasurive si pjesë e procesit penal. Pasuria e sekuestruar është në vlera monetare, apartamente, troje, sipërfaqe tokash, automjete e tjerë. Në shumë raste pasuria e sekuestruar është vlerësuar, por në disa raste të tjera vlerësimi është ende në proces. Me përafërsi, vlera e pasurive të sekuestruara është rreth 3 miliard lekë, 12 milion euro, 91.000 pound, 270.000 dollar, 80.000 franga, si dhe 100 hektar tokë, 10 ndërtesa dhe automjete. Janë paraqitur gjithashtu 5 kërkesa për konfiskim pasurie në funksion të procedimit penal. Pasuritë e konfiskuara janë troje, ndërtesa dhe 100 hektar tokë, por nuk ka një vlerësim në vlerë monetare që t'ju jap një shifër. 2 kërkesa për konfiskim pasurish janë paraqitur sipas ligjit antimafia nga Prokuroria për krime të rënda. Pasuritë e sekuestruara janë në proces vlerësimi dhe konsistojnë në vila, apartamente, troje, automjete, si dhe një sasi për rreth 13 milion lekë. Gjithashtu, Prokuroria e Krimeve të Rënda ka paraqitur një kërkesë për konfiskim sipas ligjit antimafia dhe është ende në proces gjykimi në gjykatën për krime të rënda. Vlera e pasurisë për cilën është kërkuar konfiskimi është rreth 3 milion euro. Një pikë tjetër e rezolutës ka qenë garantimi i ndihmës në procesin e rivlerësimit kalimtar të prokurorëve, duke bashkëpunuar ngushtësisht me organet e reja që priteshin të krijoheshin Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe Inspektori i Lartë i Drejtësisë, për sa i përket vlerësimit profesional dhe hetimit disiplinar të prokurorëve. Prokuroria e Përgjithshme dhe prokurorisë pranë gjykatave të shkallës së parë dhe të apeleve janë angazhuar maksimalisht dhe kanë përmbushur detyrimet ligjore për të ndihmuar në përshpejtimin e procesit të rivlerësimit profesional të prokurorëve në kuadër të rivlerësimit kalimtar të tyre. Duhet tekstuar se në të gjitha prokuroritë janë marrë masat e nevojshme për të siguruar, garantuar ndihmën për organet e rivlerësimit nëpërmjet hedhjes së shorteve. Në vitin 2018, prokurorët e grupit të punës në Prokurorinë e Përgjithshme dhe drejtuesit e prokurorive përkatëse janë angazhuar në procedurën e hedhjes shorteve, siç e thash pak më parë, dhe numri i prokurorëve për të cilët është hedhur shorti janë 118 prokurorë dhe drejtues prokurorisë të niveleve të ndryshme. Grupi i punës në Prokurorinë e Përgjithshme ka dorëzuar në Komisionin e Pavarur të Kualifikimit gjithsej 83 raporte të vlerësimit profesional të subjekteve prokuror, drejtues, prokurorish. Në dhjetor të vitit 2018, me krijimin dhe konstituimin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, 35 praktika që ishin ende në proces vlerësimi ju kaluan Këshillit të Lartë të Prokurorisë për shkak të kompetencës që ka tashmë ky institucion për të bërë vlerësimin e prokurorëve. Aktualisht në procesin e rivlerësimit kalimtar kanë kaluar dhe janë konfirmuar në detyrë 19 prokurorë, ndërsa për 21 prokuror është vendosur shkarkimi nga detyra dhe 15 prej tyre janë ende në proces. Në kuadrin e ngritjes së re të organeve të reja të sistemit drejtësisë, siç edhe ka qenë fakti bërë publik, prokurori i përgjithshëm ka marrë të gjitha masat për të zhvilluar mbledhjen e përgjithshme. Mbledhja e përgjithshme është zhvilluar dhe ka rezultuar procesi i votimit pas një lloj problematike shumë transparent. Në datë 11 dhjetor u zhvillua kjo mbledhje dhe u zgjodhen 6 anëtarët prokuror të Këshillit. Këshilli tashmë është konstituuar dhe vazhdon punën e tij. Një pikë tjetër e rezolutës është përdorimi i instituteve procedurale si urdhri penal, marrëveshja e fajësisë, gjykimi drejt për drejt dhe në mënyrë sa më efektive për të shërbyer shpejtësisë procesit. Për zbatimin e instituteve të reja procedurale të miratuara në ligjin 35 të vitit 2017 të hyra në fuqi me datën 1 gusht 2017, Prokuroria e Përgjithshme në bashkëpunim me ODAT-in ka organizuar takime pune me gjithë drejtuesit e prokurorive
me qëllim diskutimin teorik të këtyre instituteve dhe nxitjen e prokurorëve për një aplikim sa më të gjerë të tyre. Duhet tekstuar se në krahasim me një vit më parë, treguesit për këto institute të reja procedurale janë përmirësuar ndjeshëm, duke u dyshisuar këta tregues. Janë bërë të gjitha përpjekjet për të nxitur prokurorët në përdorimin e tyre. Kuvendi me rezolutën e tij ka kërkuar që këto institute të përdoren dhe të dhënat tregojnë për një dyshishim të përdorimit të tyre që nuk mund të konsiderohet i papërfillshëm. Prokurorët, avokatët, mbrojtës po i njohin gradualisht këto institute dhe po i bëjnë pjesë të praktikës së tyre. Një pikë tjetër e rezolutës ka qenë forcimi i bashkëpunimit ndërkombëtar me agjencitë e huajalisë zbatuese me qëllim luftën kundër krimit organizuar dhe veprave penale që lidhen me pastrimin e parave, si dhe marrjen e masave për adresimin e problematikave që konstatohen nga progres raporti i Komisionit Evropian për Shqipërinë. Në kuadër të marrëdhënieve jurisdiksionale me jashtë dhe bashkëpunimit me agjencitë ligjzbatuese rajonale dhe ndërkombëtare në funksion të efektivitetit hetimeve për grupet e struktura kriminale, prokurori i përgjithshëm miratoi udhëzimin nr. 2 datë 18/6/2018 me synim për të përmirësuar koordinimin e informacionit dhe ndjekjen e tij në çështjet e ekstradimit për jashtë. Në kuadër të këtij bashkëpunimi, të dhënat statistikore tregojnë që për vitin që shkoi janë trajtuar 1856 kërkesa nga jashtë dhe për jashtë shtetit, ku përfshihen ekstradime, letërporosi, njohje vendimesh dhe transferimet të procedimeve dhe të personave të dënuar. Gjatë vitit 2018, prokuroria gjithashtu ka shpallur në kërkim gjithsej 256 subjekte dhe ka kërkuar që zyra qendrore e Interpol Tiranës të procedojë për heqjen e 63 subjekteve nga lista e kërkimit ndërkombëtar. Vlerësojmë theksojmë se Drejtoria e Marrëdhënieve Jurisdiksionale me jashtë në Prokurorinë e Përgjithshme krahas volumit të punës të trajtuar specifikisht sipas fushave që u thanë më lart, gjatë vitit 2018 ka trajtuar në kohë reale dhe 401 kërkesa të ndryshme të ardhura nga autoritetet e huaja. Gjithashtu, në datë 28/4/2018 është nënshkruar një memorandum bashkëpunimi nëpërmjet Prokurorisë së Përgjithshme të Republikës së Shqipërisë dhe autoritetit suedez të prokurorisë, ku synohet bashkëpunimi në fushën e drejtësisë penale për të miturit. Në datë 26/9/2018 është nënshkruar gjithashtu në Sofje memorandumi i mirëkuptimit ndërmjet Prokurorisë së Republikës së Bullgarisë dhe Prokurorisë së Përgjithshme të Shqipërisë. Në maj të vitit 2018, Republika e Shqipërisë ka miratuar në parim marrëveshjen e bashkëpunimit midis Republikës së Shqipërisë dhe Eurojustit, duke qenë se Prokuroria e Përgjithshme është autoriteti që në bazë të marrëveshjes ka për detyrë zbatimin e saj. Theksojmë se janë marrë të gjitha masat për ta bërë të mundur të fillimin e funksionimit të marrëveshjes dhe konkretisht jemi në fazën e koordinimit e bashkëpunimit me Komisionin për të drejtën e informimit, Komisionerin për të drejtën e informimit dhe mbrojtjen e dhënave personale. Me ta kemi ndërshkruar një marrëveshje dhe jemi duke parë dhe në prokuroritë rretheve dhe në prokurorinë e përgjithshme se si është standardi i ruajtjes dhe i përpunimit të dhënave personale, që është një nga kërkesat kryesore për të bërë funksionale marrëveshja. Lutem mund ta përmbledhni zonja Marku fjalën. Edhe sa kohë ka mbetur? Jo, koha ka kaluar në fakt, por tani duhet ta përmbledhni fjalën. Do mundohem të jap. Do kemi edhe pyetje nga kolegët. Gjithashtu janë nënshkruar 3 marrëveshje për ngritjen e grupeve të përbashkëta hetimore ndërmjet Italisë dhe Shqipërisë. Është në proces dhe nënshkrimi një marrëveshje tjetër për ngritjen e skuadrës përbashkët hetimore. Një nga pikat e tjera të rezolutës është shpërthimi i politikës penale për masat e sigurisë të dënimit, kundër krimit organizuar, korrupsionit, dhunës familje e tjerë. Prokuroria gjatë vitit 2018, siç tregojnë edhe të dhënat statistikore, ka ndjekur një politikë të ashpër penale në kryen e veprave penale të krimit organizuar. Pjesa më e madhe kërkesave kanë qenë për masa sigurimi kanë qenë për arrest në burg dhe po kështu në kërkesat për dënim, pjesa më e madhe kanë qenë në margjen mesatar të dënimit, që është një shifër në rritje në krahasuar me vitin 2017. Gjithashtu e njëjta situatë është dhe për veprat penale korruptive, ashpërtimi i masave të sigurimit dhe një tendencë për dënime më të ashpra. E njëjta situatë është dhe për veprat penale kundër jetës, kryera me dashje dhe për çdo vepër tjetër që ka qenë parashikuar në rezolutë. Duhet tekstuar se një problem që është konstatuar dhe që është bërë prezent gjatë analizave vjetore të punës prokurorive, ku prezent kanë qenë edhe drejtues të institucioneve të tjera, është pamundësia e aplikimit të masës së sigurimit arrest në shtëpi në mbikëqyrje elektronike për shkak se zyra e shërbimit të provës nuk disponon pajisjet për ta bërë këtë masë efektive. Ky lloj i masës sigurimit është mjaft i rëndë dhe mjaft efektiv në fakt,
dhe nuk i detyron prokurorët dhe gjykata që të aplikojnë arrestin me burg aty ku nevojat e sigurimit garantohen me arrestin në shtëpi me mbikëqyrje elektronike. Në Prokurorinë e Tiranës është në hetim një çështje që ka për objekt abuzime që kanë ndodhur gjatë kryerjes procedurave për blerjen e pajisjeve për mbikëqyrjen elektronike, por një ligj nuk mund të lihet pa u zbatuar në pritje të përfundimit të një hetimi. Një pikë tjetër e rezolutës ka qenë ndjekja e një politike penale më të butë ndaj të miturve, grave dhe personave me aftësi të kufizuara. Për të bërë të mundur zbatimin e kësaj rezolute, prokurori i përgjithshëm e kësaj pike të rezolutës, prokurori i përgjithshëm ka miratuar udhëzimin e përgjithshëm numër 5 datë 26/10/2018, i shoqëruar me modele të akteve kryesore dhe me një broshurë për të shpjeguar të drejtat që kanë viktimat. Udhëzimi është hartuar me ndihmën me asistencën e ODAT-it. Dhe duke që ka përmirësuar ndjeshëm mënyrën se si trajtohen viktimat dhe qofshin edhe të mitur gjatë procesit penal, që nga fillimet e deri në përfundim të tij. Pikë tjetër e rezolutës ka qenë thellimi i bashkëpunimit me Ministrinë e Drejtësisë, Ministrinë e Brendshme dhe institucionet e tjera të pavarura. Prokuroria si organ kushtetues është subjekt i rëndësishëm i sistemit drejtësisë penale dhe është angazhuar në bashkëpunim veçanërisht me Ministrinë e Drejtësisë dhe Ministrinë e Brendshme në dhënien e kontributit të saj në iniciativat ligjore për përmirësimin e drejtësisë penale, hartimin e dokumenteve strategjik kombëtar, raportimet për përmbushjen e prioriteteve dhe rekomandimet të Komisionit Evropian për Shqipërinë në kuadër të procesit integrues dhe veçojmë të përmendim këtu angazhimin tonë në procesin screening. Gjithashtu është nga prokurorët prokurorisë përgjithshme kanë marrë pjesë në të gjitha grupet e punës për diskutimin e ndryshimeve të ligjeve, siç është për shembull ligji për marrëdhëniet jurisdiksionale me autoritetet e huaja në çështjet penale dhe ligje të tjera, ligji për amnistinë, ligji për policinë gjyqësore e të tjera. Gjithashtu në kuadrin e reformës drejtësie dhe ndryshimeve rrugësore në sistemin e organizimit dhe funksionimit të prokurorisë, me synim unifikimin e qendrimit të prokurorisë për problematika të caktuara, Prokuroria e Përgjithshme në bashkëpunim me projektin Euralius ka ngritur grupe pune të përbashkëta dhe po punohet për rishikimin dhe përgatitjen e udhëzimeve të përgjithshme të prokurorit të përgjithshëm në funksion të përmirësimit të veprimtarisë organizative dhe funksionale të prokurorisë në të gjitha hallkat dhe nivelet e jurisdiksionit përgjithshëm, në përqasje dhe me standardet europiane dhe me praktikat më të mira. Një nga pikat e tjera të rezolutës ka qenë ndjekja në vazhdimsi e rasteve që referohen në zbatim të ligjit nr. 138/2015, sa për garantimin e integritetit personave që ushtrojnë funksione publike. Prokuroria e Përgjithshme ka vazhduar të ushtrojnë funksionet në këtë drejtim dhe gjatë këtij viti janë administruar 185 raste për verifikim të thelluar. 137 nga këto kanë qenë të përcjella nga Departamenti i Administratës Publike, 5 nga KQZ-ja dhe 43 subjekte kanë qenë vetë deklarues dhe janë sjellë me kërkesë për verifikim nga Kuvendi. Për 147 subjekte ka përfunduar procesi. Kategoritë e zyrtarëve të verifikuar kanë qenë në punës të nivelit ekzekutiv 27, në punës të nivelit të mesëm drejtues 45, në punës të nivelit drejtues 30 dhe zyrtar të lartë 45. Për 44 zyrtar të lartë është konstatuar se nuk përfshihen në sferën e ndalimeve, ndërsa për një prej tyre ka rezultuar se përfshihet në fushën e zbatimit të ligjit. Si konkluzion, referuar numrit të çështjeve, llojeve, shtrirjes territoriale të tyre, intensitetit dhe formave të kriminalitetit dhe masave të tjera të analizuara më sipër dhe në mënyrë më të hollësishme në raport, organi prokurorisë duket se i ka përmbushur detyrat kushtetuese ligjore dhe ka zbatuar rezolutën e Kuvendit të Shqipërisë, rekomandimet e Këshillit të Ministrave, rekomandimet e Komisionit Evropian dhe prioritetet kyçe të shtetit shqiptar në kuadër të procesit të integrimit. Gjithashtu, për vitin 2019, prioritetet tona janë si më poshtë: luftë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar nëpërmjet rritjes hetimeve proaktive, hetimeve pasurore, forcimit bashkëpunimit me agjencitë e tjera ligjzbatuese, ashpërsimit politikës penale dhe trajnimeve të prokurorëve dhe oficerëve të policisë gjyqësore. Gjithashtu, prioritet përbën garantimi i pavarësisë prokurorëve dhe i integritetit dhe profesionalizmit të tyre në ushtrimin e funksioneve kushtetuese. Prioritet tjetër është rritja dhe forcimi i bashkëndimit ndërinstitucional i të gjithë aktorëve të sistemit drejtësisë për të rritur efikasitetin e sistemit drejtësisë penale. Gjithashtu ngritja e strukturave të posaçme pranë prokurorive të shkallës së parë me jurisdiksion të përgjithshëm dhe forcimin e kapaciteteve të prokurorëve dhe oficerëve të policisë gjyqësore
për ushtrimin efikas të ndjekjes penale dhe hetimit pasuror për çështje që do jenë kompetencë vendore e prokurorive të rrethave pas krijimit të SPAK-ut, forcimi i kapaciteteve nëpërmjet trajnimeve të prokurorëve, OPG-ve dhe në punëve civil në prokurori, dhe gjithashtu nxjerrje e rregullarëve dhe udhëzimeve të përgjithshme me natyrë administrative dhe procedurale në bashkëpunim me projektin Euralius, me synim qartësimin e kuptimit dhe zbatimit në praktik të kuadrit ligjor përkatës dhe mbikëqyrjen e zbatimit të tyre. Ne mendojmë të miratojmë udhëzime që të unifikojnë të drejtat dhe detyrimet e prokurorit në ushtrimin e funksioneve, marrëdhëniet e tij me drejtuesin e prokurorisë si prokuror më i lartë, informimin dhe koordinimin në veprimtarinë e prokurorisë, pasi kemi konstatuar problematika gjatë punës së këtij viti. Gjithashtu një udhëzim që mendojmë të miratojmë është udhëzimi për informimin e publikut lidhur me hetimin dhe ndjekjen penale të veprave penale për të unifikuar mënyrën e shpërndarjes së informacionit për publikun lidhur me hetimin dhe ndjekjen penale të veprave penale në prokuroritë me jurisdiksion të përgjithshëm, si dhe për të garantuar ruajtjen e sekretit të hetimeve. Gjithashtu do miratohet një udhëzim për zbatimin e rekomandimeve të Këshillit të Ministrave dhe luftën kundër kriminalitetit, si dhe për të unifikuar dhe orientuar prokurorët në kërkesat për caktim masash sigurimi në drejtim të ashpërsimit politikës penale për disa grup vepra dhe krime të rënda. Një prioritet tjetër është garantimi i respektimit të drejtave të njerëzit në të gjitha fazat e ndjekjes penale. Ky është prioritet vit mbas viti dhe natyrisht që duhet të jetë gjithmonë në monitorim. Gjithashtu, përdorimi me efektivitet i fondeve buxhetare për përmirësimin e infrastrukturës në prokurori. Kaq, faleminderit. Po, shumë faleminderit, zonja Marku. Në fakt, janë 308 faqe e raport në fakt, dhe është bashku edhe me Shtojcën që shoqëron raportin, një raport voluminos edhe i detajuar, por përpara se t'ja kaloj fjalën koleges time relatore zonjës Hysi, e cila jam e bindur që ka bërë një përmbledhje të gjetjeve të raportit të prokurorisë përgjithshme për vitin 2018, për të qenë korrekt dhe për të mos patur asnjë lloj aludimi, raportimi i zonjës Marku sot në Komisionin e Ligjeve dhe në Komisionin e Sigurisë për veprimtarinë e prokurorisë për vitin 2018 bëhet si prokurore e përgjithshme në detyrë, që të jem korrekt. Fjalën ja kaloj zonjës Hysi e më pas pyetje nga kolegat. Fjala është për ju, zonja Hysi. Faleminderit zoti kryetar, të nderuar kolegë. Më lejoni të falenderoj prokurorin e përgjithshme në detyrë dhe stafin që ka punuar për hartimin e këtij raporti, i cili është në dispozicionin ton dhe është depozituar në përputhje me rregullat e përcaktuar në rregulloren e Kuvendit, në manualin e përgatitur nga Kuvendi i Shqipërisë dhe në përputhje njëkohësisht me detyrimet që burojnë nga kushtetuta dhe ligji për organizimin dhe funksionimin e prokurorisë në Republikën e Shqipërisë. Sikur se tha edhe kryetari i Komisionit Ligjeve, raporti është voluminos, janë 308 faqe plus shtojca, të cilat përmbajnë të dhëna të detajuara për veprimtarinë e prokurorisë në lidhje me parandalimin dhe luftimin e kriminalitetit në Republikën e Shqipërisë. Ky raportim, të nderuar kolegë, nuk është raportim për aspektet administrative të punës së prokurorit përgjithshme në detyrë, por është raportim për gjendjen e kriminalitetit. Kjo është kërkesa që ka kushtetuta dhe ligji në raportet midis prokurorit të përgjithshëm në detyrë apo prokurorit të përgjithshëm që shumë shpejt presim ta zgjedhim dhe Kuvendit të Shqipërisë. Nuk do hyj në detaje për statistikat, pasi nëse do merreshim me statistikat, interpretimi i tyre mund të ishte nga më i ndryshëm, por do doja të theksoja që në shtator të vitit 2018, Kuvendi i Shqipërisë ka miratuar një rezolut ku i ka kërkuar prokurorit të përgjithshëm në detyrë të përmbush disa rekomandime me qëllim që të rrisi efektivitetin në luftën kundër kriminalitetin tërësi dhe forma veçanta të tij në veçanti. Gjithsej janë 13 rekomandime.
që megjithëse ishte koha shkurtër, pasi janë miratuar në 20 shtator të 2018-ës, nga analiza që kanë bërë shërbimet e monitorimit të institucioneve të pavarura pranë Kuvendit të Shqipërisë, raportimi që ka bërë prokuroria në mekanizmin ndërinstitucional për ndjekjen sistematike të zbatimit të rekomandimeve dhe nga analiza që kam bërë unë pasi kam lexuar këtë raport, rezulton që të 13 rekomandimet janë përmbushur, nga të cilat 12 në mënyrë të plotë dhe një rekomandim është përmbushur në mënyrë të pjesshme. Konkretisht, rekomandimi i përmbushur në mënyrë të pjesshme u evidentua edhe nga prokuroria e përgjithshme në detyrë, ka të bëjë me rritjen e numrit të hetimeve pasurore për identifikimin, sekuestrimin, konfiskimin e pasurive, mjete e produkteve veprës penale në origjinë krimine organizuar sipas ligjit shkurt, ligjit antimafia, por është ligji për goditjen e krimit organizuar dhe veprat komisionit në mjet pasurisë. Konkretisht, edhe për transparencë për ju, për publikun dhe për media, 4 rekomandimet e para të lëna nga Kuvendi i Shqipërisë kanë lidhje me rritjen e efektivitetit të luftës kundër krimit organizuar, korrupsionit dhe të funksionarëve të sistemit të drejtësisë dhe funksionarëve tjerë të lartë, por edhe për rritjen e goditjes dhe të hetimeve proaktive për trafikun e narkotikëve dhe kultivimin. Ka të dhëna, të cilat janë të sqaruara qartë dhe saktë në raport, por njëkohësisht edhe shërbimet e monitorimit pavarur ju kanë bërë një analizë të nderuar kolegë, njëkohësisht ky aspekt ose këto rekomandime analizuar dhe nga Ministri i Drejtësisë, e cila ka raportuar në Komisionin e Ligjeve disa ditë më parë. Në lidhje me aspektin e dytë të rekomandimeve, janë rekomandime që lidhen me reformën në drejtësi. Konkretisht janë 3 rekomandime që ne kemi lënë prokurorisë dhe prokurores të përgjithshme në detyrë. E para, ndihma që duhet japi organi prokurorisë në procesin e rivlerësimit kalimtar gjyqtarëve e prokurorëve, pra duke bërë vlerësimin e kandidatëve për organet siç njihen në publik të vettingut. Dhe 2 rekomandime të tjera të rëndësishme është përdorimi i institucioneve të reja që ne kemi parashikuar në kuadër të reformës drejtësisë penale, konkretisht në kodin e procedurës penale dhe në kodin për drejtësinë penale të fëmijëve dhe kontributi gjithëpërfshirës në drejtim të aspekte të tjera të reformës në drejtësi me të cilën lidhet puna e prokurorisë dhe institucioneve të tjera. Të treja rekomandimet janë të zbatuara, me gjithë vështirësitë që ka njohja e institucioneve të reja. Mua më vjen mirë, zonja prokurore e përgjithshme në detyrë, që ju keni evidentuar disa nevoja dhe rekomandime për të punës suaj për vitin 2019 dhe do të vlerësoj në mënyrë veçantë ato sugjerim që ju e bëni lidhur me informimin më të mirë të publikut, të qytetarëve, të palëve për të njohur institucionet e reja që parashikon reformën në drejtësi dhe një formë do të thosh të edukimit ligjor dhe lehtësimit të informacionit duke përdorur një gjuhë sa më thjeshtë për publikun. E them këtë të nderuar kolegë dhe kolege, sepse reforma në drejtësi nuk është vetëm vettingu. Të gjithë e kanë kuptuar sikur reforma në drejtësi është vetëm rivlerësimi kalimtar i gjyqtarëve prokurorëve në 3 komponentët e tyre, pasuri, etikë dhe profesionalizëm. Reforma ka shumë aspekte të tjera që për fatin ton të keq do të thosha nuk i është dhënë vëmendja e duhur për shkak edhe të debateve shumë të mëdha dhe përqendrimit të vëmendjes tek organet e vettingut, ndërkohë që qytetarët kanë mundësi për të përdorur një sër institutesh të tjera. Kam lexuar me vëmendje pjesën e raportit që flisni, që analizoni institucionet e reja të përfshira në kodin e procedurës penale, por dhe vështirësitë. Pajtohem dhe ndajmë të njëjtin mendim me ju dhe ata që kanë hartuar raportin me stafin tuaj, që nuk është e lehtë të flasësh për gjykimet e drejtë për drejta apo për të përdorur marrëveshjet në një kohë kur mentaliteti dhe kultura juridike na ka rezultuar jo ajo që duhet. Është kjo arsyeja që ne kemi miratuar një strategji të edukimit ligjor, ku një komponent të rëndësishëm të strategjisë kemi vënë edukimin ligjor lidhur me reformën në drejtësinë penale në përgjithësi dhe drejtësinë e fëmijëve në veçantë, me fokus edhe tek viktimat dhe lehtësimin e prokurorisë nga çështjet e rrezikshmërisë së vogël, ato që ne themi krimet vogla për cilat nuk ka nevojë të investohet aq shumë kur ka alternativa të tjera, siç janë ndërmjetësimi, shmangja apo puna më e mirë që duhet bërë për parandalimin nga të gjithë institucionet e tjera penale ose jo penale. Gjithashtu të nderuar kolegë, në rezolutën e Kuvendit të Shqipërisë për vitin 2018 i kemi kërkuar prokurorit të përgjithshëm në detyrë
dy rekomandime, forcimin e bashkëpunimit ndërkombëtar me agjencitë e huaja ligjvatuese dhe me partnerët rajonal dhe ndërkombëtar. Të dyja rekomandimet rezultojnë të përmbushura, të njëjtin konstatim ka edhe Ministria e Drejtësisë në vlerësimin që i ka bërë këtij lloj bashkëpunimi. Padyshim që ka një sër probleme që ju keni vetë në raport dhe besoj që në hartimin e rezolutës ne do të jemi të kujdesshëm për të adresuar të gjitha shqetësimet që kërkon ngrihen organi prokurorisë, por që ka dhe nevojë publiku për të pasur një parandalim dhe një goditje më efektive të luftës të krimit të organizuar dhe formave të tjera. Mos harroni që përgjegjësia jo në kuvend është e shumëfisht, nuk jemi vetëm ne dy komisionet që mund të kontribuojmë në zbatimin, në parandalimin ose në krijimin e gjithë kushteve që prokuroria të parandalojë dhe të dënojë kriminalitetin, por ka dhe komisionet të tjera në parlament, pasi një pjesë e mirë e veprave penale kërkojnë adresime me masa jo penale. Për shembull, treguesit e kriminalitetit që flasin qartë në raport që vendin kryesor e zënë vjedhjet vepra penale kundër pasurisë, 33.67%. Besoj që bëjmë gjithë dakord që ka shumë nevojë për një angazhim më të mirë të gjithë instrumentave për parandalimin e tij, ose vepra penale që cënojnë regjimin juridik të tokës, apo vepra penale kundër fëmijëve martesës familjes, shkatrimi i pronës, falsifikimi i dokumentave, janë vepra penale që krahas politikës penale ka nevojë për politika sociale dhe për të cilat besoj edhe komisionet të tjera dhe mekanizmi ndërinstitucional do të angazhohet për t'i adresuar më mirë dhe për të pasur një ulje të kriminalitetit në këto fusha. Nuk ka të bëj as me fletët 308 apo 1.000, po ka të bëj e drejt për drejta në luftën ndaj krimit. Tu bëj një raportimi 2018-ës, po faqe mediat që kemi këtu me radhë, me goditje dhe arrestime të bujshme të peshqe të mëdhenj, siç ka thënë ish ambasadori amerikan, dhe të jeni të bindur që pavarësisht këtyre goditjeve për vjedhje, falsifikime, droge me 30 gram se borse drogës janë jashtë, por të jeni të bindur që bosët e krimit janë në qeveri, ish qeveritar dhe ministra, janë parlamentin e Shqipërisë, drejtues institucionesh, drejtues të vendit dhe të lidhur po dhe me bosët e tjerë jashtë që kanë çuar vendin në këtë gjendje. Dhe ky është një realitet i dhimbshëm, prandaj edhe puna e institucionit të prokurorisë përgjithshme është në përputhje me situatën e funksionimit të shtetit. Disa pyetjet e mia dhe më bëj qefi që ne jemi dy komisione këtu, i sigurisë kombëtare dhe i ligjeve, që do të thotë edhe organi prokurorisë me fjalë punën e ka të mbështetur edhe nga rezultatet e policisë shtetit, që na parandalimi, goditja dhe veprimet e parahetimore, pastaj hetimin nga prokuroria deri në gjykim, por do të ngul kem që njerëzit pa përkraje ekonomike në burgjet e Shqipërisë vuajnë dënime për vepra penale të ulta me shumë vite, ndërkohë me vepra të rënda me pak vite për shkak të këtyre ndryrjeve që ka pas në sistemin e drejtësisë dhe në politikën shqiptare. Jo më larg nga këtu, para disa vitesh ndodhi vrasja e bujshme e Arta Santos pranë qeverisë, pranë parlamentit të Shqipërisë, pranë në qendër Tiranës, edhe unë duhet të di, ka një grup të përbashkët apo thjesht ju keni bërë një dosje pezullime timore dhe ja keni lënë policisë për të mbushur numrin e dosjeve. Sepse këto dosje të pezulluara timore, edhe është një ndër pyetjet për vitin 2018, sa janë këto dosjet e timore pezulluara, që i keni deleguar policisë shtetit, sepse më rezulton që janë me qindra mira, me fjalë dosje jo për vitin 2018, por edhe në vitet e para që kanë zënë myk në kartotek apo në policinë e shtetit. Çfarë është bërë për dosjet e përgjimit dhe pse kjo vonesë, të cilat kanë dalë nga mediat për vjedhje votash, dhe pse është kjo vonesë? Janë bërë publike dhe në Zane Amerikës dhe në mediat dhe gjitha me radhë. Ke pyetje tjetër, Rodo Maliqi? Kam. Kemi
dua të di, në prokuroria e përgjithshme, në organika që ju keni, a është e plotësuar dhe a ka nevojë për më shumë për të mbuluar këto ngjarje, këto vepra penale? Këto janë pak a shumë. Po, falemderit zoti Maliqi, në mos gaboj janë 3 pyetje. Është një që ka të bëjë me pezullimin e dosjeve për mos zbulim autori, një me sensibilitetin e disa dosjeve aktuale dhe lidhur me burimet njerëzore, nëse i kam kuptuar. Po, zoti Bravo për procedurë. Ky raportim ka një specifik veçantë. Është raportimi i prokurorës përgjithshme për çështjet e kriminalitetit. Prandaj, nuk është e udhës, madje është ndaluar që prokuroria e përgjithshme të flasë për çështje konkrete. Ti shmangim pyetjet për çështje konkrete. Po, shumë falemderit zoti Bravo. Ato e theksoi edhe kolegja ime Felaj, natyrisht që është në diskrecionin e prokurorës për të dhënë përgjigje ose jo për pyetje që konsiderohen shkelje e natyrës së sekretit hetimor, por ajo që unë dua të sjell përpara se t'ia kaloj fjalën zonjës Marku është që patjetër që ky është raportim për gjendjen e kriminalitetit për vitin 2018, edhe në detyrimin e këtij komisioni është respektimi atyre kufizimeve që na vendos ligji dhe konkretisht kodi i procedurës penale në raport me sekretin hetimor. Zonja Marku, në lidhje me pyetjet e kolegut Maliqi, po të kaloj fjalën. Faleminderit, zoti kryetar. Zoti Maliqi, ju falenderoj për pyetjet e bëra. Do doja të filloja me një deklarim që ju bët për bosët e krimit që gjenden në qeveri e ku diun se ku. Dua të them që prokuroria e përgjithshme nuk ka më atribut hetimin apo ndjekjen penale. Nëse ju keni ndonjë të dhënë apo prova, mund t'i drejtoheni prokurorisë për krime të rënda. Dhe madje unë juftoj ta bëni këtë. Për sa i përket dosjeve të zbulluara, shifra sa është numri i dosjeve është në raport. Është një shifër që ka ardhur në ulje, krahasuar me një vit më parë. Kështu që nëse kërkoni detaje, janë të gjitha në raport për numrin e çështjeve. Dosja për të cilën folët për vrasjen e Santos është jashtë periudhës për cilën po raportojmë sot. E para, e dyta është një çështje konkrete dhe unë nuk mund t'ju jap asnjë lloj të dhënë në lidhje me këtë. Por kryesore është që është jashtë periudhës së raportimit. Çfarë është bërë me dosjet ku kanë dalë përgjimet? Ato dosje është fakt i njohur tashmë publik që vazhdojnë të jenë në hetim, nëse do kishte ndonjë vendimarrje do ishte marrë vesh. Unë e kam shprehur disa herë dhe gjatë analizave në prokurorinë e krimeve të rënda edhe në daljet e mia publike që aty ka një problematik, dosjet janë zvarritur, janë mbajtur pa veprime, ka pasur vetëm përgjim të shumë numrave telefoni, përgjime të cilat përveç se janë bërë, nuk janë zbardhur dhe nëse nuk zbardhen, nuk transkriptohen, ato janë të palexueshme. Aktualisht këtyre çështjeve i është dhënë gjithë rëndësia. Çështja numër 339 po hetohet nga një grup prej 2 prokurorësh dhe 11 oficerësh policisë gjyqësore. Ka pasur 700 CD dhe video të pa transkriptuara dhe po punohet për këtë. Dhe ju garantoj se shumë shpejt do ketë një vendimarrje të prokurorëve dhe do bëhet publike. Gjithashtu edhe për dosjen 184, në të njëjtën gjendje ka qenë e regjistruar për 2 vjet vetëm përgjime dhe pas një lloj veprimi hetimor. Mbas 2 vjetëve janë regjistruar emrat e disa personave në hetim dhe situata është kjo, ka një prokuror tjetër që po i heton dhe po zbardhen edhe këtu transkriptet. Edhe këtu do ketë një vendimarrje të shpejtë, besoj. Unë këto ju kam kërkuar prokurorëve që të hetojnë shpejt pa cënuar cilësinë dhe të dalin me vendime për çështje që kanë tronditur politikën shqiptare.
Në lidhje me burimet njerëzore, nuk ju kuptova, e kishit fjalën për organizatën në prokurorinë e përgjithshme apo në tërësi. Tani, siç e dim, po ndodhin shkarkimet shumë të prokurorësh, kështu që unë po të them që burimet njerëzore janë të plota, ju gënjej. Për ditë e më keq është situata në drejtim të ngarkesës dhe në drejtim të nevojës për prokuror, por kësaj nuk kemi çfarë t'i bëjmë, prokurorët vinë vetëm nga shkolla e magjistraturës dhe ne do presim të paktën 3 vjet që të kemi hyrje të reja në sistem. Por unë mendoj që ngarkesa me punë mund përballohet me oficerët policisë gjyqësore dhe me shtim të stafit administrativ, me trajnime të tyre në ndihmë të punës të prokurorëve. Nuk e dia, isha e qartë nëse keni nevojë. Faleminderit. Zonja Marku e ka kërkuar fjalën për procedurë zoti Murizi. Pastaj pyetje. Zoti kryetare, kam me ju, me që zonja prokurore thotë që nuk raportoj dhe nuk jap përgjigje për pyetjet që i përkasin prokurorisë Krimit të Rënda. Do doja prokuroria e Krimit të Rënda do të japë raport, bën raport këtu. E kam me Ju lutem që t'jemi qartë. Edhe ligji ja ngarkon prokurorit përgjithshëm raportimin në kuvend për gjendjen e kriminalitetit. Edhe raporti apo të dhënat treguesit e punës prokurorisë për krime të rënda janë pjesë integrale e raportit prej 308 faqesh dhe shtojcës që është sot dhe që është pjesë e raportimit prokurorës përgjithshme. Nuk do ketë raportim të drejtuesës prokurorisë krime të rënda në kuvend. Ndërsa me ngritjen e organeve të reja të luftës kundër korrupsionit dhe të krimit të organizuar, dhe këtu e kam fjalën për SPAK-un, natyrisht që do të kemi raportim veçmas. Sot jo. E ka, me qënë se e morët fjalën për procedurë, mund të vazhdoni dhe me pyetjet. Po, faleminderit. Spari po e nis nga përgjigja e fundit e zonjës Marku për 700 CD të përgjimeve. Thotë janë përgjuar, thotë, prej vitesh, por nuk janë transkriptuar. Janë përgju kod për qefta, është këthy si call center prokuroria e përgjithshme, me ju apo me para arsin tuj, përgjohen për të bërë videoklipe, edhe rrinë aty qatë dalin e gjatë që na intereson ta zbardhim, po nuk do lej që kemi qefne, e lajnë CD-n të flej. Pra 700 CD, dhe se ka marrë kush munimi, nuk e di se për sa vite është bë kjo 700, ju e pasën ka luki në studios, nga 28 e filma që kam bërë, dhe e vdekja kalit. Pra desha di që është kjo farë galate me taksat e taksa paguesve të qytetarëve shqiptarë, që hargjohet pare për ata që majnë kufjet në vesh, për ato 700 CD, po t'i ketë Sinan Hoxha që bëgë gjalek me ta, edhe nuk me një fare asë loj angazhimi minimal për bët transkriptimin e tyre, si institucion tas, nështë s'ka qenë pjesë e juja individuale, po lijen të lejnë. Që shkjelloj metodë punë, që hajde të bëjnë përgjime, dhe mësa ne, po në doli në i që dum të godasim mirë, po që në i që e kemi gjanë, ne themi nuk transkriptohet si dhja, se mund themi që njohat as njohat. Pyetja e parë. E dyta, shoh që nga numri voluminoz i procedimit për vitin 2018, procedimi, nëse u përpoj që atë mashtime gjatë fjales tuaj, 10.000 ishin bartura nga 2017, nga 22.000 që ishin total, vetëm 109 procedime janë të regjistruara kryesisht. A nuk shifti që është i farë parazitizmi i trupe për rreth 400 prokurore dhe 170 OPG që janë mana prokurorisë, e një këthy në i farë mënyrë e një loj si dogana që prisni kushtu vike trau, që 109 procedime kryesisht, unë nuk e di, prisni vetëm kusht vit denoncoj. Ju nuk filloni farë, nuk e di farë edhe deli për të filluar çështje kryesisht, me gjitha indicet publike, denoncimet, medjave, politikës, qytetarëve. E treta, nga numri përgjithshëm i trupës prokurorëve që ka Shqipëria, sa janë nënshtruar procesit vetimut, sa nga këta janë larguar nga vetimu, dhe a njeh ju përgjegjëse për një antar KLP-je që ka ardhur nga ju me firmën tuaj dhe ka rezultuar bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit me pseudonim Venusi.
ka nga prokuroria juaj. A keni një farë përgjegjësie ndoshta morale, ligjore, nuk e di eksakt se sa, që brenda 11 antarëve të KLP-s ka njerëz që kanë ikë nga prokuroria me motivacion jo të thjeshëm të moralshëm për të qenë sot si trup që do të emëroj, do të gradoj dhe do të lëvizi 400 prokurorë të Shqipërisë në KLP-s, siç është Nurihan Seitaj. Ka qenë gjyqtare dhe ka dënuar pas vdekjes së Enver Hoxhës njerëz që kanë shatë Enver Hoxhën. Këta do ta bëjnë atë drejtësinë e 400 prokurorëve tuaj? Cili është bashkëpunimi juaj me Ministrinë e Mbrojtjes përderisa vjet në një show televiziv u mlodhet në një zyrë, në zyrën e Zotit Gjafa, më duket, dhe firmoset një memorandum mes jush, drejtorit Shikut, e Tildës, Gjonit dhe Ministrit Gjafa. Ne si Komision Sigurine, dhe tu janë gjithë kolegët, na rezultojnë shifrat kundërta nga inspektimet që kemi bën drejtorit për kaqet policive me këta që ju relatuat këtu. Ju thatë që kriminalitet më të lartë ka qarku i Durrësit dhe i Fierit. Në drejtorinë e policisë Fierit na u tha që është më i ulë sa i Elbasanit dhe i Lezhës. Pa keni një farë bashkëpunime që keni firmos dhe atë raportin e famshëm me 4 ministrat. Ai që shikoj Zoti Murrizi, të lutem, a mund të përgjigjem këtyre pyetjeve ndërkohë pastaj bëni po me që shoh gjatë vetë shkruaj se cili nga pyetja apo e kam bërë. I lutem, zonja Marku, stafi që keni me vete. Apo kanë hapur për gjuhë për të bërë. I lutem zoti Murrizi, stafi që keni me vete, po shkruaj. Jo vetëm këta që keni këtu përballë, por dhe stafi ndihmës që keni, natyrisht do duhet të mbajnë një për një shënim pyetjet që kanë deputetët. S'është në detyrimin tuaj të mbani ju gjitha pyetjet. Asa ne po njerëz që apo zoti Murrizi jeni në të drejtën tuaj ju. Ju mund të bëni 20 pyetje dhe stafi mban shënim pyetje dhe ja vën në dispozicion. Nëse duhet kohë pastaj për përgjigjen është çështje tjetër. Po mund vazhdoni. Inshallah mase po ka përshtypjen që zoti Murrizi flet në emër të gjithëve. Zoti Sterke, po mase gjatë shtjellimit pyetjeve të mia, mase ju lejoj dhe ju zoti Sterke keni pas men ju mund ta zoti Sterka i mbas Murrizi. Po dakor. Atëherë, ai që shikoj në korrupsionin pasiv të zyrtarëve të administratës. Pra thash nga 32.000 çështje, vetëm 74 raste janë procedime penale në 2018 për këtë lloj vepre penale që është shumë sensitive ndaj qytetarëve shqiptar, por edhe ndaj vetë publikut, sepse politika e ka në majtë gjuhës hajdutin çdo ditë. 23 procedime, thoni, kam pas 2017, 24 kemi bën 2018 për korrupsion pasiv të zyrtarëve të lartë. Në 32.000 procedime, vetëm 24 të jenë për hajdut lik, në atë zhargojnë e madh që përdor populli për ditë. 3 janë procedime gjithsej të zyrtarëve të lartë për 2017, po 3 pas kanë qenë edhe për 2018. E thoni është rrit numri i çështjeve në hetim. Se po shohim e gjatë. Të 12 milion euro të sekuestruara. Ka marrë vendim në formën për gjykata, në konfisku, për në sekuestrën e ju. Pa i llogarit pound, lireto, dollar, që përmendim mbrapa. 256 subjekte thonë janë kërkim për 2018. Janë kërkim se s'do t'i kapi policia, po janë kërkim se janë kërkim me gjiment. Mos janë si puna e Balilit, kur do të zohen ta? Që të vinë me autobus. Po fshihen 4 komisarë të policisë tuk i këta 256? 185 raste është për ligjin e dekriminalizimit. 137 ka pru dapi, 5 keqezeja, 3 kuvendi. Sa personel ka prokuroria e përgjithshme që merret me verifikimin e personave që janë objekt i ligjit dekriminalizimit. Dhe ju keni takë për bëhetim, apo mjaftoni thjesht me korrespondencë, letër porosi, për vendet ku mund të jenë implikuar personat përkatës. Zëra Hysi, sa që jeni përflet lëvderini, se nga 13 rekomandimet kuvendit, 12 i keni realizuar, një nuk i keni realizuar tamam, atë që ka të bëjmë me vjedhjen, pra sekuestrimin e pasurive të paligjshme, edhe të parave të pista, të hedhura në qarkullim Shqipëri.
Inshallah këtë vit, gjithse kjo gjysma e vitit që u ka ngel, do të kushtoni rëndësi atyre çështjeve që realisht shqetësojnë shoqërinë dhe qytetarët shqiptar. Faleminderit. Ku të mjetësh për me pyetje më thuaj se e them prapë. Po faleminderit zoti Murizi, në fakt ti i përmblodhe gjitha pyetjet që edhe kolegu nën kryetari që kam krah tha mi mori Muslimi gjitha pyetjet. Kështu që zonja Marku, edhe unë bashkohem me sugjerimin e kolegut Murizi. Mund të fillojmë me përgjigjen e pyetjeve. Nëse në pyetje është për një sektor apo drejtori specifike, ju mund t'ja kaloni përgjigjen edhe kolegëve që ju shoqërojnë, por gjithsesi fjala është për ju. Faleminderit zoti Murrizi për pyetjet dhe për mënyrën se si i formuloni dhe i drejtoni. Në lidhje tash unë po ju falenderoj, nuk i shoh. Fillojmë me çështjen më të ndjeshme, me 700 si ditë e pasbardhura. Fajtohem me pjesën e parë të komentit tuaj, që vërtet janë shumë edhe duket sikur prokuroria s'ka bërë asnjë punë tjetër, vetëm se ka përgjuar zyrtar edhe njerëz. Megjithatë, nuk fajtohem me pjesën tjetër. Në momentin që kam ardhur ndjeni të kësaj problematike, unë kam ndërhyrë sipas kompetencave që më lejon kushtetuta dhe ligji. Më duhet t'ju them se kjo çështje është filluar që në vitin 2016, është mbajtur në hetim për disa kohë dhe vetëm në shtator 2018 është parë kjo problematika e CD-ve të pasbardhura, në momentin që rastësisht një prokuror u lëviz u çua në një prokuror tjetër dhe dorëzoi çështje që kishte në hetim. Kjo çështje ka shumë volum, janë shumë procedime të bashkuara në të, kështu që prandaj edhe është ai numër i lartë i CD-ve, sepse janë mbi 7 çështje të ardhura nga rrethet të ndryshme dhe që hetojnë në grupe strukturuara kriminale, me një numër të lartë personash në përgjithë. Kështu që vërtet duket numër i lartë, por duke pasur parasysh volumin e çështjes është krejt normal. Është mbas gati 2 vjetësh nga regjistrimi i çështjes dhe pas më shumë se 1 viti nga zgjedhjet e vitit 2017, janë regjistruar emrat e parë të personave nën hetim për këtë çështje, dhe që nuk kanë lidhje me korrupsionin në zgjedhje apo me këto vepra që lidhen me zgjedhje, por thjesht janë për trafikim të narkotikëve dhe grup strukturuar kriminal. Kështu që siç u thash, në shtator të 2018 është konstatuar ekzistenca e këtyre 700 CD-ve dhe DVD-ve të pasbardhura, dhe për këtë arsye i kam kërkuar drejtorisë prokurorisë kriminale të Rënda, pasi këtë gjë mund t'ia kërkoj, që të ngrej grup hetimor dhe t'i kushtohet kësaj çështje hetimit sa më shpejt saj. Dhe siç relatova pak më parë, janë 2 prokurorë dhe 11 oficerë të policisë gjyqësore që po merren me kryerjen e veprimeve hetimore, sepse aty nuk ka veprime hetimore, ka vetëm përgjime të pasbardhura dhe me transkriptimin e të gjitha këtyre CD-ve. Jam informuar që aty është punuar, po punohet shumë dhe po jetet me ritme të shpejta. Besoj që së shpejti do ketë vendimarrje. Unë si prokurore përgjithshme në detyrë, në çdo rast që kam dëgjuar fakte të bëra publike, kam prova për këtë, kam dërguar shkresat përkatëse në prokurori që kishin kompetencë për hetimin e çështjeve për fakte të bëra publike dhe i kam orientuar që të verifikojnë rastin dhe të hetojnë sipas rastit. Natyrisht kjo ka qenë kaq kam pasur për detyrë të bëj. Në lidhje me sekuestrot e pasurive, fakti që janë të sekuestruar do thotë që nuk janë në vendim gjykate, janë të sekuestruar dhe çështjet janë në hetim. Por kjo është gjendja dhe unë jam e detyruar ta raportoj të tillë për konfiskimet që janë në vendim gjykate dhe ato i raportova gjatë fjalës time. Në lidhje me personat në kërkim, nuk preferoj që të hyj në shifra e të jap komente, pasi është punë e policisë. Që t'i kap, janë aty, por jo t'i komentoj në asnjë lloj mënyre. Është punë policore, kapja personave në kërkim.
Për sa i përket strukturës që ne kemi prokurorinë e përgjithshme për verifikimin e integritetit të personave që ushtrojnë funksione, është një staf prej 5 personash, një prokuror dhe 4 oficerë policisë gjyqësore, se çfarë detyra është ata kryejnë dhe çfarë korrespondencë mbajnë është përcaktuar dhe në ligj dhe në vendimin e kuvendit. Kështu që janë të detyruar të rrinë strikt asaj. Natyrisht që verifikojnë çdo lloj fakti që del dhe dërgojnë dhe letër porosi për marrjen e provave që janë jashtë Shqipërisë. Mos kam harruar një pyetje? Atëherë, të lutem, ki mirësinë dhe mi kujto. Ishte Për vettingun. Janë konfirmuar në detyrë 19 prokuror, 21 janë shkarkuar nga KPK-ja, 15 nga këta 21 janë ende në proces në KPA. Po, unë kësaj pjesë nuk mund të hyj, është kaq, janë shortuar një numër shumë më i lartë, 118 prokuror dhe drejtues prokurorisë dhe janë në proces. Këto janë shifrat. Po. Aty, jo, nuk e harrova. Harrova pyetjen, nuk harrova. Do me thënë, nuk e kisha shënuar pyetjen më qartë, nuk arrita. Se doja të humbja asnjë lloj mund të vazhdojmë me komenti përgjigje. tuaj. Patjetër. Nuk pranoj komentin tuaj për përgjithësi të asnjë lloji që më përket mua në lidhje me zgjedhjen e këtij prokurori si antar i Këshillit Lart Prokurorisë. Secili kandidat për në Këshillin Lart Prokurorisë ka bërë deklarata kundrejt përgjegjësisë ligjore, që s'është antar i sigurimit, apo që s'është antar i shërbimeve sekrete, që s'ka konflikt interesi, pra janë disa lloj deklarata që janë kundrejt përgjegjësisë dhe ky është kuptimi i tyre. Natyrisht unë kam bërë diçka më tepër se sa ishte bërë, pasi edhe kandidatët e tjerë që ishin shpallur si të tillë, nga që s'ishte bërë një verifikim i tillë në autoritetin e dosjeve, unë kam dërguar shkresë dhe është verifikuar secili prej tyre. Në të njëjtën formë kam vepruar edhe me zotin Sheshi. Përgjigjja ka ardhur në vonesë, e kam transmetuar KLP-s. Tashi topi është aty. Po. Po, Nuk bezdisëm. po, ju lutem. Jo, s'ka problem. Shumë falemderit zoti Murizi, zonja Marku, fjalën e ka kërkuar për pyetje zoti Sterka. Në radhë parë, falenderoj zotin Murrizi se na kujton Paulin Preken, Zef Dedën, ta na ban ushin në komision. Jo, sot po gjithmonë. Edhe ky na ban me kanë më lirshëm edhe në pyetje para prokurorës përgjithshme, para kolegëve, para kamrave. Që falenderoj për humorin që na sjell këtu në komision gjithmonë. Unë marrë replikën më ban jashtë. Tani këtu unë kisha një shqetësim ku e mbështes relatoren. Janë disa figura krimi që realisht në këtë periudhën e vettingut shoh se kena kontakte me banorë, kena kontakte me avokatën, që ka një tupitje që prokuroria gjithmonë kërkon masat ekstreme të arrestimit në burg. Janë disa figura krimi që nuk pengojnë as hetimin, po që nuk pengojnë as gjykatën për të njekë në gjendet lirë këto krime, edhe për t'i dhënë masat alternative që ku realisht ne kena të parashikuar edhe në kod penal. Kam edhe një shqetësim tjetër, këtë po bëj edhe kolegëve Komisionit Ligjeve, edhe kryetarës Komisionit Sigurisë. Është një figurë krimi ku realisht me drejt janë vu masa trana penale të dhunës në familje. Mirë për ne vim në ata zona që kena marrëdhënie me publikun edhe gruaja denonton burrin se ka dhunu. Mirë po oficerët e policisë gjyqësore, policia merr masat ekstreme për të prej letrat për t'i bërë arrestin burrit, ku gruaja nesër paraqitet thotë aman po mfusin burrin burg. Bile kam një rast që do ta ilustroj i të bëj fije humor kësaj gjës, që një prokuror në Shkodër ka propozuar prokurorit vet
i ka thënë që e kanë bërë zgjidhjen për këtë dhunën familje. Që kur një burr ka konflikt me gruan, mos me ra burri, po me ra kunati. Se kur nga kunati mund dërhiqet, pa dia nga burri nuk dërhiqet. A ka arku zonja Vasilika na mendu pakten edhe me se kishi shumë shësim edhe ju problemin e masave dënimit, kur në familje ka penim shpejt me orë, a ka mundësi me amendu këtë nën të ligjit që të ketë edhe një kuptim, të ketë edhe një kompromis për mu hek nga masa dënimit penal. Sepse ne nuk fitojmë asnjë gjë për shkatërrojmë një familje kur ka mundësi në raste ekstreme, kur nuk hek dorë askush, me të funksionoj ligji siç është. Po kur gruaja ose burri hekin dorë nga një padije tillë edhe ligji të dënë kryesisht edhe s'ka ma asnjë lloj mundësie për të hek, po vend për para përgjegjësiet edhe nga ana njerëzore, edhe prokurorët të gjyqtar, po që keni ligjin ata se kanë mundësinë, a mund t'ja bëjmë më të lehtë ne si Parlament shqiptar që ta zbusim këtë nen, sepse nuk rregullojmë asgjë, po prishim edhe kena prish shumë familje duke u zbatuar ligji me rigorozitet. Kaq kisha, faleminderit. Po faleminderit zoti Sterkaj. Zonja Marku. Faleminderit. Që ishin dy pyetje. Pyetja e parë për mua, pyetja e dytë për Vasilikën. Okej. Në rregull. Po shoh nëse për sa më takon do i përgjigjem me kësaj. Për sa i përket ashpërsimit të madh të masave të sigurimit, është ka qenë një nga detyrat e përcaktuara në rezolutën e Kuvendit të Shqipërisë. Ashpërsimi i politikës penale për masat e sigurisë ato të dënimit për disa lloje veprash penale, që përkasin krimit të organizuar, korrupsionit, dhunës së familje, ka qenë një nga veprat penale që duhej ashpërtuar qoftë masa e sigurimit, qoftë dënimi, dhe disa lloj krimesh të tjera të parashikuara në rezolutë. Kështu që prokurorët nuk i detyron asgjë që të mos shohin provat edhe të gjitha nevojat e sigurimit, si mund të plotësohen ato më mirë. Prokurori çështës së shej që e vlerëson më mirë. Por më tepër është edhe një gjykat që i vlerëson ato, mbas prokurorit. Kështu që nëse të dy, edhe prokurori dhe gjykata dalin me të njëjtin konkluzion, mendoj që nuk ka vend për të diskutuar ne. Për sa i përket dhunës familje, është vërtet një problematikë e shoqërisë shqiptare. Aty ka qenë arsyeja që janë parashikuar vepra të tilla dhe me sanksione të rënda. Në vepra të tilla penale, unë mendoj që është shumë efikase masa e arrestit në shtëpi në mbikëqyrje elektronike, por që ka qenë e pamundur të aplikohet. Ndoshta kjo do i kishte zbutur pak edhe gjakat në familje. Për sa i përket pjesës tjetër, pastaj është i takon ligjvendësit, nëse duhet në ndryshim. Ju lutem. Po faleminderit zonja Marku, zoti Sterkaj. Unë nuk e kisha qëllimin për me hinë punën e prokurisë dhe gjykatës. Unë e kisha qëllimin sepse kena informacione dhe shohim edhe si zhvillohet lufta ndaj krimit në vendet përparuara demokratike. Në Shqipëri është ekstremisht e lartë dënimi ku ka mundësi edhe masa arrestit kur nuk dëmton asnjë lloj procesi hetimit, kur një krim po thona ka ndodhur aksident me makinë. Edhe provat janë qarta se është ekspertiza e bëme nga oficerët e policisë kryesore edhe ekspertët e fushës. Pse duhet marrë arrest me burg kur nuk ka asnjë lloj tendence, po që puna parë bëhet arrestimin në burg. Me faj pa faj do arrestohet personi. Pse duhet arrestohet kur është mundësia me njek në lirë, në gjendje lirë, sepse ai person mund të jetë një njeri prefekt në jetën e tij, nuk ka shkel asnjëherë ligjin, ka ndodhur një aksident për shkaqe e arsye të ndryshme. Pse duhet arrestohet ai? Po të niqet në gjendje lirë, pse duhet t'i japim tension maksimal kësaj punë, por duhet me llogarit edhe tjetër, që shteti ka kosto. Edhe mundësia për t'i majtë në përburgje edhe po limitohet, sepse Kodi penal shtrihet shumë gjanë edhe ditë për ditë ka punon policia, punon prokuroria edhe arrestime mas arrestimit, janë edhe burgjet që po mushen plot, duke pas mundësinë me ju dhënë dënime alternative, paktën në periudhën e hetimit,
se mund dënohet me burg ai, po dënohet nga që gjykata e burgut dhe shkojnë bëjnë dënimin e burg, po gjatë hetimit pse duhet mushim kampet dhe burgjet në kur është mundësia me kenë diqa edhe unë e mendoj, edhe e gjykoj, edhe e vlerësoj që një pjesë e prokurorëve e gjyqtarëve janë në presionin e vettingut. Që thonë pse po rrezikojnë, më mirë të hanë ai personi se sa të rrezikojnë nesër mu largu nga vettingu. Andaj këtë do të me pa, me gjyku jeni prokurorë përgjithshme me të vërtet që unë e quaj shëtsim që janë hek prokurorës përgjithshme ose prokurorët përgjithshme janë hek sa detyra. Unë do isha që ne kur vendosim një prokuror përgjithshëm të ketë detyra shumë më të mëdha dhe funksione shumë më të mëdha, po jetë që unë siç thatë ju nuk është detyrë jeme, nuk është, pra duhet të ketë një person që merr një vendim të shpejt për këtë punë ose të hedhin orientimet edhe për këto problemet e këtyre situatave që po krijohen që janë shumë probleme sociale, po janë edhe probleme të mëdha ekonomike edhe që ndodhet edhe taksaboguesi shqiptar, ku është mundësia për me rregullu. Për problemin e këtyre dhunës së familje, kjo është në dorën tonë, unë do të marr përsipër një iniciativë ta amendojmë një farë mënyrë që të kena mundësi edhe të ketë hapësira ligji që njerëzit kur kanë pënim edhe kanë kompromis, mas një sherrit, pse duhet të vujnë me burgun, ose pse duhet të kemë në atë të dënuar me një mikëshyri elektronike, kur ai mundet me bëjnë jetë krejt normale, me familjen e vetë, me fëmijët e vetë, edhe më umela jo plagë në familje. Lutem. Ka që kisha më falni? Po, shumë faleminderit, zoti Stergaj. Në fakt jo të lutem, zonja Hysi, sepse kolegu Stergaj e kishte edhe pyetje edhe diskutim, sepse në fundit përmblodhe një problematik të shqetësimeve që ka edhe si deputet, por dhe që janë çështje të realitetit përditshëm në zonat tona, por e ka kërkuar fjalën, ju lutem, ta marrë në një nga kraukte zoti Qefalia. Faleminderit zoti kryetar, në fakt këtë e kisha vërejtë për juve që në fillim, sepse e thatë që kush e shtypi pare, këtu nuk është kush e shtypi pare, pasi prokuroria është organ i distancuar dhe i brasarguar nga të karet politike dhe do të ishim më korrekt më na dhënë më shpejt fjalën. Dakor. Kalojmë te çështja konkrete. Zoja prokurore, unë të falenderoj për gjithë ekspozen që ju paraqitet, madje edhe për materialin analitik që keni paraqitur. Gjithsesi, për të mos humbur shumë kohë, do të adresoja dy pyetje. Së pari, në vlerësimet e Ministrisë Drejtësisë, e atakoi dhe relatoria Zoja Hysi, evidentohet një shkelje, një konstatim edhe nga ndërkombëtarët që vazhdon akoma të mbetet problem edhe para ardhjes tuaj, por edhe gjatë ardhjes tuaj, problemi i mbajtjes së evidencave dhe saksisë tyre duke pasur një unifikim statistikor. Cila është arsyeja, vështirësia dhe çfarë kërkohet konkretisht për të mos e patur këtë problem? Dhe problemi i dytë, ju kam ndjekur zoja prokurore dhe në takimet në analizat që keni zhvilluar në prokuroritë e rrethave dhe kryesisht në prokurorinë e krimeve të rënda, ku keni qenë shumë kritike dhe mirë keni bërë për nxjerrjen dhe bërjen publike të materialeve hetimore. A mendoni zoja prokurore që bërja publike ose marrja në një kontekst vetëm të shkëputur e disa nga përgjimeve jo vetëm dikon në uljen e cilësisë së hetimit, por jep impakt negativ edhe tek qytetarët që dëgjojnë apo tek grupe të interesuara të cilët i shfrytëzojnë për interesa dhe për përfitime politike. A keni nisur një hetim që këto përgjime të mos shiten gazetarëve apo studieve televizive dhe të mbahet qëndrimi rrept për cilin do që prish hetimet? Faleminderit. Po, faleminderit zoti Qefalia. Zonja prokurore, është një pyetje e kolegu Qefalia që ka të bëjë me sekretin hetimor me sa po e kuptoj, dhe nëse ka procedime penale lidhur me këtë problematikë. Po filloj me përgjigjen e pyetjes së dytë. Dua t'ju them që ka një hetim në prokurorinë e krimeve të rënda për nxjerrjen e sekretit hetimor, në lidhje me këto çështje që janë bërë publike disa procesverbale përgjimesh. A ndikon nxjerrja e sekretit në cilësinë e hetimit? Nuk mund të them që ndikon në cilësinë e hetimit, po
ndikon në mjedisin në cilin prokurorët dhe oficerët e policisë gjyqësore operojnë, pra e bën e rrit presionin, kështu që e bën pak më të vështirë punën, por nuk ndikon në cilësinë e hetimit. Ka një hetim për nxjerrjen e sekretit në proces dhe në momentin që do ketë një rezultat do bëhet publik nga prokuroria përkatëse. Për sa i përket problemeve me statistikat, është vërtet një problem që është prej kohësh, nuk është se është krijuar tani. Në prokurori funksionon një sistem që ne e quajmë case management. Ky sistem është pjesërisht funksional në fakt, pasi ka nevojë për të bërë reflektime të ndryshme që ka pësuar kodi penal aty dhe kjo është në proces, ende nuk ka përfunduar dhe kjo ka ndikuar në cilësinë e statistikave, mendoj unë. Gjithashtu një faktor tjetër që ndikon është mungesa e personave në prokuroritë përkatëse dhe në prokurorinë e përgjithshme që janë të angazhuar vetëm me mbajtjen dhe përpunimin e statistikave që në fillim të vitit e deri në fund në nxjerrjen dhe transmetimin e tyre në prokurorinë e përgjithshme. Duke mos pasur staf, këtë punë e bëjnë sekretarët e prokurorive ose aty ku ka kancelar, angazhohet dhe kancelari, por që janë njerëz që e bëjnë këtë punë plus punës të tyre të përditshme. Kështu që unë mendoj që edhe kjo ka pasur ndikimin e vet. Megjithatë ne kemi në vëmendje dhe po bëjmë çështë e mundur që pasqyrimi të jetë sa më i saktë, sepse na intereson që puna të pasqyrohet dhe të vinë ndjenjë dhe publiku për të. Po falenderit, zonja prokurore, zoti Alimadhi, pastaj zoti Përmeti. Faleminderit, zoti kryetar. Unë kam një pyetje kohët e fundit, zonja prokurore, janë bërë ndalime të shumta nga protestuesit, e unazës së re kryesisht, por edhe nga protestuesit. Opozita me drejt ka ngritur zërin, a janë politike ndalimet e tyre? Po falenderit, zoti Alimadhi, nuk e di zonja Marku, pyetja e kolegut Alimadhi. Po, në fakt jam në ndjenjë të shumë ndalimeve që janë bërë. Kam marrë një informacion për këtë. Disa çështje, sepse nuk është një, çështjet janë në hetim në prokurorinë e Tiranës, nga prokurorë të ndryshëm. Ndalimet janë bërë nga policia, janë dërguar kërkesat në gjykatë nga prokurorët dhe ka qenë një gjykatë që i ka vlerësuar ato, kështu që derisa prokurori argumenton ekzistencën e kushteve dhe kritereve që parashikohen në ligj për masat e sigurimit. Gjykata i ka vlerësuar ato dhe herë ka miratuar kërkesat e prokurorit dhe herë jo. Nuk ka vend komenti im nëse ndalimet janë politike. Zoti kryetar, prandaj kishte një thelb pyetja, sepse zakonisht sugjerimet i bën policia, duke parë që policia është mos tem politike, por është realisht, mendimi juaj sepse ju bëni ndalimet. Ju lutem, zonja Marku, ju lutem, nuk dua të ndërhyj në këtë pjesë, por e para janë çështjen hetim, e dyta kam përshtypjen se duke qenë se kanë kaluar në gjykatë për vlerësim mase, kam përshtypjen se cënojnë pavarësinë e një institucioni siç është gjyqësori, kështu që do t'i lutesha që të fokusohemi tek raportimi për vitin 2018 dhe në këtë kuptim ka kërkuar fjalën edhe kolegu Përmeti. Pse mbyllni kështu, zoti kryetar? Si? Mos e mbyllni pak kështu. Pra një përgjigje duke parë që është shumë e dobishme për opinionin publik. Pra e morë përgjigjen pra në mos gaboj unë. Po jo, ose nëse prokuroria ka përgjigje, lutem. Nëse prokuroria ka mund të vazhdojë me përgjigje ta vazhdojmë bëra një ndryrje sepse ndalimin e kryen me procedurë prokuroria. Mirë shoqërimin, policia, prandaj bëhet ndarja politike në këtë rast. Polici dhe prokurori. Kjo ishte dakor. Po zonja Marku, para se t'ja kaloj kolegut Përmeti. Ndalimi bëhet edhe nga policia gjyqësore me iniciativë, mund të bëhet dhe me urdhër të prokurorit. Të gjitha rastet në fjalë janë me urdhër me procedurë ndalimi nga policia. Policia është organ jo politik, ka një drejtor të përgjithshëm policie, kështu që opinione personale nuk jam këtu për këtë. Po, faleminderit zoti Përmeti e ka fjalën. Atëherë, zonja prokuror.
Unë kam një pyetje e cila më lindi nga, me thënë të vërtetë, nga përgjigjja që i dha zotit Murizi. Dëgjova disa fjali që ishin shqetësuese dhe doja të kisha një konfirmim nga ju si është gjendja sot. Ju thatë që dosjet me 700 CD kanë fjetur atje dhe në një rast të një transferimi të një prokurori, që unë se di emrin me thënë të vërtetën, u zbulua që kjo dosje ishte fjetje dhe ne filluam veprimtarin. Në mos gaboj u thatë kështu. Të një pyetje që më shqetëson mua, se këto që janë e hetim dhe unë nuk mund të pyes. A ka rrezik dhe a kemi ne garanti dhe publiku që mos ketë të tjera dosje të fjetura ku përfliten, përgjohen dhe ka emra politikanësh ose njerëz të rëndësishëm të këtij vendi që janë po të fjetura si ato sot për momentin që flasim ne? Faleminderit. Po faleminderit zoti Përmeti, zonja prokurore. Unë nuk besoj që të ketë prokuror të papërgjegjshëm deri në këtë pikë për të përsëritur edhe një herë kjo që është bërë. Kështu që shpresoj që mos ketë. Po faleminderit, ju lutem me ka kërkuar fjalën për pyetje zonja Gjebrea. Po vetëm diçka të vogël. Po zoti Përmeti. A ka mas kontrolli apo është vetëm me shpresoj mos ketë? Këtë doja të dija me thënë të vërtetë. Nuk ka një mënyrë, nuk kam një mekanizëm që të ma japi të drejtë. Prokurori i përgjithshëm ka në bazë të një dispozite kalimtare, ka një kompetencë të reduktuar deri në ngritjen e inspektorit lartë drejtësisë për të bërë vetëm hetimin disiplinor të prokurorëve dhe pa pasur mundësinë kaloj në fazën tjetër që është procedimi disiplinor dhe vihet në lëvizje vetëm nëpërmjet ankesave të qytetarëve ose me fakte të bëra publike, siç është dhe rasti konkret. Nuk ka kompetencë prokurori i përgjithshëm që të bëjë kontrolle tematike, të bëjë kontrolle dosjeve, sidomos kur ato janë në hetim. Kështu që prandaj ju thash shpresoj sepse nuk kam një mundësi, nuk kam një mekanizëm që ta bëj një kontroll të tillë. Po faleminderit zonja Marku, zonja Gjebrea, pastaj zoti Fine. Faleminderit zonja prokurore për gjithë raportin e detajuar dhe punën që është bërë nga institucioni juaj. Kisha një pyetje në lidhje me çështjen që ka të bëjë me trafikimin e personave. Ju referuar tu që ka një ulje të procedimeve penale, në fakt konkretisht është 110 i kodit penal për trafikimin e personave, nga 24 në 17. Ashtu sikur se ka dhe një ulje të çështjeve trafikimit miturve, kodi 128 pra i kodit penal. Kam një pyetje, në dijenin time di që çështjet e trafikimit të personave kanë kaluar në prokuroritë gjyqësore, rrethave gjyqësore, përkatëse. Dhe nuk është më atributi i prokurorisë krimeve të rënda. Ka lidhje ky ulje, pra çështja pra ulje të procedimit penaleve me këtë transferim të përgjegjësisë në nivel rrethi, apo është një referim ndoshta i duhur nga ana e policisë? Nga ana tjetër pash që po ashtu dhe hetimet apo vendimet nga gjykatët janë të ulta dhe rastin në 2018 kemi vetëm një rast me 3 pandeur që është shumë e ulët, kështu që tregon që ka një boshllëk. Do të sugjeroja që nëse këto prokuroritë e rrethave duhet patjetër që të kenë trajnime masive të njihen me këtë çështje që është prioriteti i qeverisë dhe duhet patjetër që të punohet në të vazhdueshme. Faleminderit. Po faleminderit zonja Gjebrea, zonja prokurore. Faleminderit për pyetjen. Në fakt, më duhet t'ju them që të gjitha çështjet e trafikimeve vazhdojnë të jenë në prokurorinë e krimeve të rënda. Filluan të lëvizin para disa kohësh të dërgoheshin për kompetencë në prokuroritë e rrethave, megjithatë me iniciativën time dhe me përkrahjen e kryetarit gjykatës lartë, aty pati një vendimmarrje nga gjykata e lartë që njësoi praktikën dhe deri në krijimin e SPAK-ut dhe të gjykatës kundër korrupsionit, që do vazhdojnë të hetohen në prokurorinë e krimeve të rënda dhe të gjykohen nga gjykata për krime të rënda. Kështu që nuk ndikon transferimi i tyre në prokurori të tjera. Është një problem që do bëhet evident në momentin që do ndodh. Këtë e kemi thënë shpeshherë, kemi diskutuar dhe ka nevojë për trajnimet prokurorëve në përrethë për këto lloj veprash penale. Po faleminderit zoti Fino dhe pastaj zoti Brao dhe besoj me zotin Brao e mbyllim seancën e pyetjeve. Faleminderit kryetar. Duke falenderuar prokurorin e përgjithshme dhe gjithë stafin që është këtu. Mua më shqetëson si qytetar, po dhe si deputet, një pyetje të cilën sinqerisht do desa një përgjigje të sinqert nga ana juaj apo nga stafit tuaj. Në raport me rezolutën një shumë rregull, si sa dhe relatori janë trajtuar gjithat, do bëjmë rezolutë tjetër, do të punoni edhe tjetër vit. Por ajo që mua më shqetëson më shumë është
a ju përdorin, a përdoreni, çfarë duhet të them me këtë? Ka dalje të informacioneve nga Prokuroria e Përgjithshme në mënyrë skandaloze, nga mediat apo nga portalet të ndryshme. Problemi që unë shtroj për ju si institucion që drejtoni, keni marrë një mas dhe ke pas raste kur me të vërtet informacionet kanë dalë nga Prokuroria e Përgjithshme, të cilat janë dosje sekrete dhe që nuk duhet dalin dhe janë bërë në objekt i publikut, aq më tepër kur ato janë edhe politike. Më lejoni të them që ka dy mënyra për të dalë. Një kur ju përdorin dhe ju nuk e dini, padrejtisht dhe natyrisht do të minimas, por ka edhe mënyra tjera që mund ta përdorni vetveten. Nuk e kam personalisht për ju, por për institucionin, kuptohet. Duke dhënë të dhënat me iden për të marrë, si thuaç, atë feedback që do japi publiku, se çfarë do të reagojë publiku nga ato që do të dëgjojë. Për shembull, po të referohemi dosjes së famshme të përgjimeve që thanë disa kolegë këtu, natyrisht që shkakti ato kanë qenë hetime të tjera dhe për çështjet e hetime të tjera kanë dalë edhe çështjet e përgjimeve dhe të zgjedhjeve. Pyetja që kam unë më konkrete për ju konkretisht, besoni se këto përgjime kanë sot vlerë procedurale? Të flasit më për vlerën e votës. Dhe e dyta, a ka përgjegjës për prokurorët e kohës që nuk kanë vepruar që në atë kohë dhe dalin me kaq vonesë? Sepse këto kanë, këto dy pyetje po të bëj unë dhe gjithë këtë që sapo thash, ka të bëjë një farë mënyre edhe me këtë politikën e sotme, në fund që dhe ju jeni pjesë e politikës, nuk keni si të shkëputeni në politika e sotme. Po i qoftë do kishim vepruar me kohë, i qoftë do kishim bërë punë me kohë, i qoftë do kishim trajtuar gjërat me kohë, natyrisht ma se do ishim sot në këtë situatë politike do flas për ata që janë jashtë e për ata që janë brenda. Faleminderit. Po faleminderit zoti Fino, zonja Marku. Në fakt, dalja e informacionit nuk është bërë nga prokuroria, nuk e ka bërë Prokuroria e Përgjithshme nxjerrjen e informacionit. Është një informacion që ka rrjedhur nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, sepse ata kanë pasur çështjen. Ka një procedim penal, unë këtë e referova, për nxjerrjen e sekretit që është në hetim, dhe në momentin që do ketë një vendim, do bëhet publik. Natyrisht që mund të jap një përgjigje në lidhje me vlerën e përgjimeve, nëse transkriptojnë kaq vonë, kanë të njëjtën vlerë sikur. Patjetër që nëse çështja ndiqet në kohë reale, pra në mënyrë proaktive, rezultatet janë shumë më të mira. Këtë e dim të gjithë të juristë jemi. Unë e kam thënë edhe publikisht që mbajtja aq gjatë vetëm në përgjim dhe pa e ndjekur me veprime të tjera në terren, vëzhgime, natyrisht që unë mendoj që mund ta ketë dëmtuar çështjen, megjithatë ato si ditë po transkriptohen dhe le t'ua lëmë prokurorëve të çështjes vendimarrjen dhe vlerësimin e tyre. Po zoti Braho e ka kërkuar fjalën për pyetje. Bashkohem edhe unë me opinionin e përgjithshëm, lidhur me rezultatet pozitive veprimtarisë prokurorisë përgjithshme, ashtu siç u relatua këtu nga vetë Prokuroria e Përgjithshme dhe zonja Hysi. Kam dy pyetje. Në 184 parashikon shitblerjen e votës. Kodit penal. Përse hetohet nga krimet e rënda? Pse është gjykuar të hetohet nga krimet e rënda? Ju lutem zoti Bravo, me qenë se e kam për saktësi këtë, është fjala për dosjen 184 apo për nenin 184 të kodit penal, sepse veprat e shitblerjes votës parashikohen në një kret fundit, në mos gaboj 300 e ca. Kodit penal. Problemi është që hetohet nga krimet e rënda. E kuptoj problematikën, po i referohet kësaj si dos. Po. Si dos. Pyetja e dytë, që ta mbyllim dialogun bashkë, ndoshta mos u fut shumë në siklet, për këtë që do kërkoj dhe do them tashti,
Cili është opinioni juaj për një amnisti apo falje? Amnistia është pjesë e vullnetit politik të forcave politike, falja është obligimi i presidentit. Keni në një opinion? Faleminderit. Po, faleminderit, o zoti Brau, zonja Marku. Në lidhje me pyetjen e parë, çështjet në fjalë, po hetohen në krimet e rënda sepse janë të regjistruar për ndenin 260 të kodit penal, që është në kompetencën e prokurorisë për krimet e rënda, kështu është regjistruar nga prokurori i çështjes. Është atribut i prokurorit të çështjes regjistrimi, kështu që për këtë arsye hetohet aty. Nuk mund të them shpjegim tjetër më të dashur, më të pëlqyeshëm për ju. Në lidhje me pyetjen e dytë, nuk jam kundër as amnistive, as falje, me thënë për amnistin të ketë një vullnet të dikuj që e ka të kompetencën edhe e ka pjesë funksionit për të marrë nisma ligjore. Për faljen, ai që ka kompetencën le ta ushtrojë sipas ku plotësohen kriteret ligjore, nuk kam asnjë kundërshtim natyrisht. Po, faleminderit zonja Marku. Unë besoj që problemet deri diku dolën, u trajtuan, aq më tepër që kolegët e mi deputet kemi përpara dhe seancën plenare ku prokuroria e përgjithshme në detyrë do të vi të raportoj edhe para kolegëve të tjerë deputet përsëri për veprimtarinë e institucionit që ajo drejton për vitin 2018.